Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në Dita Jonë. Ky është një tjetër takim që duam vërtet ju bëjmë shoqëri si çdo mëngjes. Të jemi pranë jush duke ju informuar, por edhe duke ja u zbukuruar mëngjesin, pse jo. Unë jam Aulona Mira. Ti duke ja u zbukuruar. Mirëmëngjes që të gjithë, unë jam Blendi Sala, çdo mëngjes me ju nga ora 7 deri në orën 8:45. Do të jemi së bashku këtu në Dita Jonë për t'ju sjellë një tjetër mëngjes. Kemi sa të ftuar interesant sot, sa tema me të vërtet bukura, kështu që duhet të qëndroni me ne gjatë gjithë programit, por për të parë më në detaj, le të bëjmë një listë, një kalim të vogël të vetëm disa prej temave që do të trajtojmë sot në Dita Jonë. Protestës së studentëve janë bashkuar edhe pedagogët, ndërkohë në disa fakultete mësimi është rikthyer normalitetit. Ne do të lidhemi me gazetarin ton Mariglen Mulla për më shumë detaje në vazhdim të emisionit. Plastika në oqeane është një problem që ka alarmuar ambientalistët në mbar botën. Miliona ton plastik i shtohen deteve çdo ditë duke shkaktuar një katastrofë mjedisore, pasojat e cilës as mund të imagjinohen. Por ç'mund të bëjmë e si mund ndihmojmë ne si njerëz në pastrimin e dëmit që vetë i kemi shkaktuar oqeaneve. Ened Mato do të jetë sot me ne për të diskutuar si zhytës dhe si ambientalist. Sot në studion e Dita Jonë do të jemi dhe me gazetaren Klodiana Kapo, me cilën do të flasim mbi një fenomen të vjetruar që ende vijon të ndodh në shoqërinë tonë. Është fjala për martesat e vajzave në moshë të mitur, gjë e cila ndodh për shkak të varfërisë dhe mentalitetit. Janë me të vërtet tema interesante edhe kjo e martesave të hershme, njëra nga ato që do të trajtojmë sot në emision. Me të vërtet në disa zona të vendit dhe në fakt është e përhapur qoftë në zona urbane ashtu edhe në zona rurale dhe çfarë kanë përbashkët gjithë është varfëria. Një nevojë e madhe ekonomike që është. E vërtet, shumë e vërtet. Dhe ne pak çaste më vonë do t'ju bëjmë të ditur edhe pyetjen që kemi hedhur në rrjetet tona sociale lidhur me këtë temë, por më parë le të kalim pak tek rubrika jon kjo datë në histori. Pra data 24 janar çfarë përmban? Do të shkojmë në vitin 1822. U ekzekutua në moshën 82 vjeçare pas 34 vitesh sfundim mbi pashallokun e Aninës, Ali Pash Tepelena. Mënyra e vrasjes së tij e ka legjendarizuar dhe më shumë figurën Aliut, i cili sot ka 2 vare. Ali Pash Tepelena, i njohur ndryshe edhe si Luani e Pirit apo Janinës, është nga figurat më kontroverse të historisë së Shqipërisë. Pas rezistencës së gjatë. E vërtet. Kundra Spahiut dhe sultanit. Në vitin 1919, Ismail Qemali vdes në hotelin Brufani të Perugjas, ku ndodhej i ftuar nga qeveria italiane, me qëllim për të arritur një marrëveshje me gjithë shqiptarët e Shqipërisë dhe delegatët e Amerikës për të marrë pjesë në konferencën e paqes që do të zhvillohej në Paris. Ishte një vdekje dyshimt. E vërtet. Eci mëtej në vitin 1935, bira takon Kanaçën për herë të parë. Kjo është një ngjarje historike. Në këtë datë, pra kompania e birës Gottfried Kruger dhe kompania kanaçeve American Can Company bashkuan forcat për të prodhuar 2000 njësitë e para të birës në Kanaçe. Ata i quan ato për provë tek bira Dashsit në Richmond të Virginias dhe 91% e tyre që i provuan këto kanaçe u shprehën të kënaqur ndaj Kruger, ndezi dritën jeshile për paketimin e birës në kanaçe alumini, me cilën se jo, vazhdojmë takimin edhe sot. Po atëherë ishte risi. Ishte risi. Do të tinin apo do të tinin njerëzit në kanaçe. Ka rezultuar i suksesshëm përderisa vazhdojmë edhe sot. Kanaçe, shishe në çdo mënyrë që të vi. 1961 ndahen Monroe dhe Miller. Pra, ylli i Hollywoodit Marilyn Monroe ndahet nga bashkëshorti i saj, dramaturgu i njohur Arthur Miller, pas më pak se 5 vjet martesë. Megjithëse betejë ligjore e divorcit ishte ashpër, më vonë Miller do të shkruante në autobiografinë e tij se martesa me Marilyn kishte qenë periudha më e mirë, por edhe më e vështirë e jetës së tij. Një histori dashurie që edhe për këtë është shkruar mjaft. Shkojmë në vitin 1965 në Londër, këmbana Big Ben bie para orës së plot për të lajmëruar se Winston Churchill vdiq në moshën 90 vjeçare. Shumë programe televizive dhe radiofonike u anuluan për të bërë vend atributeve për ish kryeministrin. Trupi i tij u vendos në Westminster Hall, ku rreth 300.000 vetë bën homazhe për të. 1972, rreshteri japonez Shoichi Yokoi u gjendi fshehur në xhunglat e Guamit, ku fshihej në fakt që nga lufta e dytë botërore. I vetmuar në xhungël, ushtari japonez kishte qenë i bindur se lufta vazhdonte gati 30 vjet pas mbarimit të saj. Pasi u gjet, ai u shpall heron në Japoni, ku edhe u martua. Dhe pastaj, muajin e mjaltit, shkoi dhe bëri pikërisht në ishullin e Guamit.
Mirë, një tjetër ngjarje që besoj edhe na prek të gjithëve deri diku. Në vitin 1984 del në shitje kompjuteri i parë Apple Macintosh. Ja pra, ky kompjuter që më pastaj është transformuar edhe ku jemi sot. Është vërtet, Steve Jobs. Është vërtet. Okej, kemi edhe 2 ditëlindje për ditën e sotme. Do të përkujtojmë sot lindjen në vitin 1935 të Gaqo Çakos. Tenori Gaqo Çako, artisti i popullit, ishte i rreshtuar ndër emrat më të mëdhenj të panteonit të muzikës shqiptare. Përfshirja e tij në të gjithë llojet e muzikës vokale ka pasur si qëllim vetëm t'i kënaqë dëgjuesit me pjesët që ai këndonte. Edhe pse vlerën më të madhe ai e pati në interpretimet e roleve operistike, popularizimin e pati përmes këngës së lehtë, veçanërisht atyre në festivalet e radios. Është vërtet. Dhe një tjetër ditëlindje që duam të kujtojmë sot është ajo e vitit 1949, John Belushi lindi në Chicago. Ai ishte djali i Agnes Belushi dhe Adam Belushi, 2 emigrantë me origjinë nga Korça. Belushi fiton famë kombëtare nga roli i tij tek Saturday Night Live, i konsideruar ndër talentet më të mëdha komike të Amerikës të viteve 70. Belushi vdiq tepër shpejt në vitin 1982 nga një overdose. Ishte një humbje e madhe për komikët, edhe për nivelin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, humbja e John Belushit ishte e ndjeshme. Okej, kalojmë tani pak tek pyetja e ditës që shikoni edhe në ekrane. Pat edhe në hyrje të emisionit që sot do të flasim pak për martesat në moshë të mitur, tradit apo prapambetje. Ndoshta për shumicën nga ju këto mund të duket si tema që mbase i ka kaluar koha, nuk ja vlen të fliten, por na besoni që është vërtet pjesë e realitetit. Do ta dëgjoni gjatë emisionit tonë me gazetarin Kryetana Kapo, do të flasim dhe do të shikoni se sa të prekshme janë pikërisht këto raste dhe ndoshta ja vlen vërtet që të ngrihet zëri dhe të rriqet vëmendja. Patjetër, po. Ne do të sillim raste konkrete, dëshmi reale të vajzave në moshë tepër të mitur, cilat martohen me burra më të mëdhenj kundër vullnetit të tyre, pa dëshirën e tyre, duke praktizuar në këtë mënyrë shkollën edhe rrjedhën normale të jetës, çka shkon kundër, kam përshtypjen, jo vetëm ligjeve të shtetit, po edhe ligjeve të natyrës tani më, kështu që e shtrojmë të pyetje për ju, pra çfarë është që mendoni për martesat në moshë të hershme, dhe nëse ju duket diçka e te kaluar, ju themin se është ende aktualitet fatkeqësisht. Kështu që është pyetje për ju. Është pyetje për ju, presim pra komentet tuaja, do t'i lexojmë gjatë emisionit ton. Mund të na shkruani në faqet e të rrjeteve sociale të A2 CNN, qoftë në Facebook apo në Instagram gjithashtu. Në rregull. Shumë mirë. Tani do të kalojmë linjën diku tjetër. Është koha kur ne takojmë redaksinë e lajmeve, Erion Dushi është në anën tjetër. Mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes Blend, mirëmëngjes Aulona. Mirëmëngjes, linja për ty atëherë. Faleminderit. Zonja dhe zotrinj, mirë se erdhët në takimin me informacionin. Pas dekretimit ministër i jashtëm nga presidenti i Republikës, Edi Rama ja kaloi kompetencat para ditën e djeshme Gencakës. Kryeministri shmangu fjalimet e gjata që mund të rikthenin kritikat ndaj institucionit të presidencës, të cilin Rama e ka paralajmëruar se do e çojë në gjykatën kushtetuese për mos dekretimin e Cakajt, duke u kufizuar vetëm tek delegimi i kompetencave, dhe presidenti Ilir Meta ndërkohë zgjodhi të mos përfshihet në deklarata direkte. Pas foshnjës nga Durrësi që humbi jetën nga fruthi në spital, mjekët apelojnë për më tepër vëmendje dhe vaksinim sa më parë të fëmijëve. Sipas mjekëve, fëmijët e pavaksinuar nuk rrezikojnë vetëm veten, por edhe të tjerët. Pas njoftimit, shumë prindër ju drejtuan qendrave spitalore në Barvendin për të vaksinuar fëmijët e tyre. Më të friksuar ndërkohë janë prindrit e foshnjave disa muajshe, pasi ndaj tyre nuk mund të aplikohet vaksina pa mbushur 1 vjeç. I ftotja e cartë në zonat malore të vendit izoloi 10 familje. Për vetëm 3 javët e para të këtij viti, mbi 21.000 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore, pjesa më e madhe në Tiranë. Situata ishte problematike për familjet në zonat e izoluara nga dëbora, për të cilat ndërhyrja u realizua me helikopter. Në qendrën kombëtare të urgjencave, lëvizja e ambulancave dhe ekipit mjekësor monitorohet në kohë reale. Asamblea Kombëtare e Venezuelës ka hedhur poshtë qeverinë e Nicolas Maduro dhe në vend të tij është vetë shpallur president Juan Guaido. I menjëhershëm ishte reagimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në një postim në rrjetin social Twitter, kreu i shtëpisë së bardhë Donald Trump shkruan se qytetarët e Venezuelës kanë vuajtur për një kohë të gjatë në regjimin jo legjitim të Nicolas Maduro. Për këtë arsye kam njohur si udhëheqës të shtetit të sapo zgjedhurin e Asamblesë Kombëtare, Juan Guaido, shkruan Trump, i cili gjithashtu kërkoi edhe vendeve perëndimore të bëjnë të njëjtën gjë. Por i menjëhershëm ka qenë reagimi i Nicolas Maduro, i cili pretendon shumicën dhe kërkoi ndërprerjen e të gjitha marrëdhënieve diplomatike dhe ekonomike me Washingtonin.
Kancelarja gjermane Angela Merkel gjatë fjalimit të mbajtur në forumin ekonomik të Davos të Zvicrës lëshoi edhe një sulm kundër presidentit amerikan Donald Trump dhe politikave të tij proteksioniste. Liderja gjermane kërkoi unitet brenda Evropës dhe zhvillim të fuqisë ekonomike në mënyrë që të sigurohet një vend në skenën globale. Merkel u ndal edhe tek Brexit kur tha se Brukseli dhe Londra duhet të mbajnë një marrëdhënie shumë të mirë, të paktën në aspektin e sigurisë dhe mbrojtjes. Ishte gjithçka për këtë hapësirë të parë informative. Linja sërish për ju në studi. Mirë, pra ja ku e dëgjuat, kjo ishte edhe e fundit nga redaksia e A2 CNN. Sot në mëngjes, njoftimet me lajmet siç vinë minutë pas minute dhe Eroni i përditson ato në takimin ton tjetër mbas 30 minutash do të dëgjoni edhe më shumë lidhur me këtë. Kështu pra, doja që t'ju lija edhe një takim të kujtonim për pyetjen që kemi për ditën e sotme për gjithë ju, ka të bëjë me martesat e moshës së hershme. Në moshë të mitur le të themi që është akoma pastaj martesat të hershme, por janë edhe në moshë të mitur, natyrisht. Në fakt, po shikoj që njëra nga gjërat që janë interesante është se ligji shqiptar lejon që në raste të veçanta me ndërhyrje të gjykatës, ti mund të martohesh edhe në moshën 18 vjeçare. A mund të martohesh edhe në moshën 18 vjeçare? Edhe kjo është një mundësi, mund të martohesh në moshën 18 vjeçare, por është me një urdhër, pa e quaj, nuk di termat eksakt juridik, por është me një ndërhyrje të gjykatës në këtë rast. Pra, mund të realizohet kjo gjë duket lehtë, por që Po, nuk e di se çfarë raste do të ishin këto, por kur Klodi të jetë këtu do të na me siguri do ta tregoj pak më shumë. Do të jetë një bisedë interesante. Mirë, kalojmë tani paksa le të themi u informuam, por le të marrim një tjetër informacion që është i domosdoshëm përpara se gjitha ju të dilni nga shtëpitë tuaja për të mësuar se çfarë presim nga moti në ditën e sotme. Dhe këtë informacion si përherë na jep Tanja Porja këtu në emisionin tonë, që falenderojmë që është me ne. I themi mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes. Çfarë do të presim sot? Do të vazhdojë shiu apo? Jo, ka një përmirësim të pjesës më të madhe të ditës, megjithatë nuk kanë mbaruar rreshjet, pasi orët e parë të ditës konkretisht në zonat lindore vijojnë rreshje të pakta, jo si rreshje që kemi marrë gjatë ditës së dieshme dhe deri vonë pas mesnate, por rreshje të pakta në zonat lindore, sigurisht që mbetet e rrezikuar dhe ulëdhësia perëndimore, por situata përmirësohet duke afruar orëve të mesditës dhe më pas deri vonë në mbrëmje moti do të jetë me kthjellime dhe me vranësira. Sërish në mbrëmje kemi një sistem tjetër vranësirash, pra është situata shumë keq sot në Greqi, prandaj një sistem vranësirash gradualisht ka juglindje dhe më pas gjatë natës gjithë territorin shqiptar, presim pra sonte në mbrëmje vonë dhe gjatë natës, sërish rreshje në pjesën më të madhe në të gjithë territorin, po kryesisht në zonat jugorësh sasje më konsiderueshme, megjithatë nesër pjesa e dytë e ditës premte dhe në vijim dita e shtunë, por edhe diela fundjava nuk do të ketë rreshje. Megjithëse presim dhe një rënje të temperaturave, sot temperaturat kanë qëndruar thuajse pa ndryshime në orët e mëngjesit, vijojnë të jenë të larta, -2 apo -3 është më e ulta në zonat malore, aty ku ka rënë dhe po bie dëbor. Ndërkohë në mesditë mbetet maksimumi diku tek 13 gradë Celsius, pra janë vlera relativisht të larta. Sot në mesditë, pas mesditës më saktë ka një rënje të ndjeshme me 2-3 gradë të temperaturave, rënja vijon dhe ditën e premte e lehtë dhe graduale, dhe prandaj dhe rreshjet që presim sonte gjatë natës do ketë më shumë zona dëbore. Ndërsa fundjava pasaj si një rënje, nuk presim, ka një hyrje afat shkurtër të masave të ftohta arktike, por absolutisht jo pa përsëritur temperaturat e para, domethënë e gjysmës së parë të janarit. Kjo është informacioni, edhe shumë shkurtimisht Kosova sot gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë ditës, deri vonë, deri afër mbrëmjes është me rreshje dëbore. Po ashtu edhe gjatë ditës së nesërme, temperaturat në Kosovë nuk është janë problematike, janë krejtësisht komforte për sinën në të cilën ndodhemi. Kjo për Shqipërinë dhe për Kosovën në këtë hyrje të parë me Dita Jonë. Faleminderit Tanja. Shumë mirë. Ja ku e morëm vesh edhe informacionin për motin për ditën e sotme. Thjellohet nga pasditja, por ftohet. Nuk do të ketë shumë shi, paktën sot. Nesër do të shikojmë dhe do t'ju informojmë natyrisht. Ndahemi për pak dhe më pas do t'ju mësojmë se çfarë ka në titujt kryesor të mediave online. Mos u largoni, ne rikthehemi sërish.
Mirë, ja kur I kthehemi edhe një herë në Dita Jonë këtu në ekranin e A2 CNN, unë jam Blendit bashkë me Aulonën çdo mëngjes me ju nga ora 7 deri në 8:45. Tani është koha kur ne shkojmë tek disa prej faqeve kryesore të mediave online për të mësuar se çfarë janë titujt që po dominojnë aty në këto moment. Dhe si gjithmonë të parin do të shikojmë a2news.com, ku në faqe të parë është edhe pikërisht situata e frutit dhe le të themi dhe problematika për vaksinimin, pra fruti dhe vaksinat përballin shkencën me fen. Pipero, vaksinat nuk janë zgjedhje, janë zgjidhje. Pra le të themi që mjekët ngren alarmin, apel për frutin, vaksinoni. Pra kjo është edhe le të themi problematika e parë që gjendet në faqen e A2 CNN, duhet të thënë që është një problematikë kemi përpjekur dhe ne ta sqarojmë këtu në emisionin ton. Pra ka të bëjë me refuzimin e vaksinës nga njerëz të ndryshëm të cilët besojnë janë skeptik, se kjo mund të shkaktojë autizëm tek fëmijët e tyre dhe për këtë arsye pra mohojnë vaksinën si njëra prej gjërave që duhet bërë. Po është interesante sepse me të vërtetë që ka një debat të madh dhe natyrisht që shumica tërmuese mjekëve rekomandojnë që vaksinat të bëhen sepse s'ka asnjë lidhje thonë mes tyre dhe autizmit çka do të ishte e lindur sipas mjekëve. Vazhdojmë me gazetën Panorama. Nga dietat, udhëtimet dhe qerat, lista e deputetëve që përfituan 25 milion lekë shpërblim në 2 muaj. Bojkoti parlamentar I opozitës përgjatë muajit të shkuar ka sjellë dhe reduktimin e të ardhurave të deputetëve që nuk kanë marrë pjesë në punimet e kuvendit. Pra është ky një shkrim që vjen nga Ervin Koçi në gazetën Panorama, pra titulli kryesor që gjendet në faqen e saj online. Ecim më tej, jemi te Gazeta Shqiptare. Zbardha dinamika, si ndodhi sulmi ndaj policisë në Elbasan është njëri prej titujve që do të gjeni tek Gazeta Shqiptare në ditën e sotme pas kalimit të dosjes nga njëri institucion akuze në tjetrin. Më në fund, prokuroria për krimet e rënda ka përfunduar hetimet lidhur me sulmin e rënd ndaj policisë së shtetit që ndodhi në shtator të 2017 në hyrjen e tregut agro-ushqimor në qytetin e Elbasanit. Pra, kjo ngjarje, hetimet që kanë patur lidhje me të dhe rezultati I tyre është subjekti I kësaj historie, këtij shkrimi pra nga Klodiana Lala, që e gjeni sot tek Gazeta Shqiptare. Ecim më tej. Po, jemi tek Gazeta Tema dhe titulli kryesor I saj, lëvizja vetëvendosje, shërbimi sekret serb mori në kontroll Ministrinë e Jashtme të Shqipërisë. Lëvizja vetëvendosje ka reaguar pas delegimit të detyrës së ministrit të jashtëm Gencakaj, një ish simpatizant I kësaj lëvizje, ashtu si dhe kur u propozua vetëvendosje ka sulmuar ashpër Cakajn. Pra ky është dhe shkrimi kryesor që ka të bëjë pra direkt me le të themi me ministrin e jashtëm aktual, duhet të thënë, apo jo, Gencakaj, edhe pse këtë detyrë e mori kryeministri I vendit. Akuzat të rënda, duhet të thënë, nga ana e lëvizjes vetëvendosje lidhur me zëvendës ministrin e jashtëm të Republikës Shqipërisë, siç është tani më zoti Gencakaj, pra për lidhje me spionazhin serbian në këto. Shkojmë tek Mavo tani, a ka krizë në raportet e Bashës me aleatët? Është njëri ndër shkrimet që gjeni në faqen e Mavos sot, duka dhe shehi shfaqen kritik. Pra antarët e Partisë Demokratike dashamirë shehi dhe Agron Duka kanë shfaqur dyshime dhe kritika për kreun e opozitës zotin Basha, teksa po futemi në sezonin e zgjedhjeve vendore, shehi është shprehur se nuk është dakord me sistemin aktual dhe se nuk do ta votojë nëse nuk ndryshon, siç ata janë shprehur pra të prononcuar në intervista të ndryshme. Shkojmë tek një tjetër media tani në mëngjes, shikojmë se cilat janë titujt kryesor tek ajo. Jemi tek Dita Cik nxjerr sekretet GSIK, nxjerr sekretet e 51 prokurorëve dhe gjyqtarëve kursen llallën. Plot 28 prokurorë dhe gjyqtar deklasifikohen plotësisht, ndërsa për 23 të tjera do të deklasifikohen plotësisht nga statusi sekret që kanë patur deri më sot, raporton kështu pra kjo gazetë dhe e shikoni pra në faqen e saj kryesore. Është pikërisht pra dhe kjo tematika që na vjen nga Gazeta Dita. Pra është drejtoria e sigurimit të informacionit të klasifikuar që një ndryshe si DSIK. Përplasje mes PS-së dhe LSI-së për buxhetin, kryebashkiaku I Skraparit pa ditë prefektin. Ky është njëri ndër titujt që gjeni tek Reporter.al. Kryebashkiaku I Skraparit Nesim Spahiu ka dorëzuar në prokurori një padinë ndaj prefektit të Beratit, të cilin e akuzon për shpërdorim detyre dhe mbledhje të palishme të Këshillit Bashkiak pas një përplasje për buxhetin në këto lokalitete. Duket se as në Skrapar dhe Berat nuk ka paqe.
kur vjen puna tek buxheti. Mirë, do të shkojmë në një tjetër media në këto momente të shikojmë se çfarë janë ngjarjet kryesore atje. Ecim tek revista Monitor. Anketa 45% e femrave dhe 53% e meshkujve shqiptar janë bipesh ose obez. Dieta e pakontrolluar dhe mungesa e aktivitetit fizik po i çon shqiptarët me shpejtësi drejt obezitetit. Kjo situatë bëhet shkak ndër të tjera ndaj ekspozimit kundrejt sëmundjeve vdekjeprurse. Pra ky është një tjetër shqetësim, pra nuk bëhet thjesht fjalë për të qenë i paraqitshëm apo i bukur fizikisht, por mbi gjitha bëhet fjalë për shëndetin, pra sepse me sa po shikojmë, është pra jemi të ekspozuar ndaj sëmundjeve vdekjeprurse. Epidemia e shekullit, siç e quajnë, obezitetin në të gjithë vendin. Okej, shkojmë edhe tek mediat nga Kosova në këto momente. Taksa e vendosur ndaj Serbisë është interes nacional, ka thënë Haradina, pra kryeministri i Republikës Kosovës. Të mërkurën ka vizituar disa biznese në qytetin e Pezë, ku edhe është shprehur kështu siç raporton koha.net sot mëngjes. Vizita në këto biznese, siç tha ai, po i bën pasi viti 2019 është shpallur si viti i ekonomisë, shkruan edhe Koha ditore. Haradina i tha se Peja, si njëra prej qendrave më të fuqishme ekonomike në Kosovë, shquhet për brende apo marka të njohura në tregun vendor dhe atë ndërkombëtar. Pra, është kryeministri i Kosovës, zoti Haradinaj, që edhe pse pati një takim edhe me amerikanët ditën e ndjeshme, këmbgul dhe qëndron i vendosur në taksën 100% për produktet që i hyjnë në Kosovë nga Serbia, derisa Serbia ta njohë Republikën e Kosovës. Eci me një tjetër media online, Java News, ligj i ri për paratë e pista, politikanët 10 vjet në mbëshgim, përfshihet edhe Bitcoin. Shehi, një tjetër, po, shumë interesant, do të jetë një vëzhgim që duhet lexuar. Ndërkohë që shikojmë Shehi, dyshoi se Basha dhe Rama kanë një marrëveshje të fshehtë. Një tjetër lajm, prostitucion, armë dhe drogë, italianët prangosin 36 vjeçarin shqiptar. Gjithashtu më tej mund të lexoni, përfundojnë hetimet për Elbasanin, zbardhet dinamika e sulmit ndaj policisë. Gjithashtu për sa takon dhe moti, Debora bllokon disa fshatra në Dipër, izolohen rreth 400 familje. Të disa prej titujve tek Java News sot mëngjes, do të shkojmë edhe tek bota.al. SBA kishte 1100 shenjestra bërthamore në vitet e fundit, luftës së ftohtë, mes tyre edhe 2 në Shqipëri. Amerika është trok, ndaj s'mund të jetë më xhantari i botës, është një analizë që gjeni tek bota.al. Gjithashtu mbi ludizmin shkruhet atje, revolta kundër makinerive në Angli. Mirë, këto dhe të tjera mund t'i gjeni atje. Shkojmë edhe tek mediat ndërkombëtare për pak. Kina bllokon Microsoftin, është titulli kryesor tek CNN sot. Pra, giganti teknologjik amerikan konfirmon se Bingu, i cili është është motori kërkimor si Google-i i Microsoftit, Bing, pra, i cili ishte i fundit ndër motorët e kërkimit jo kinez, që lejojë në Kinë, tani më edhe Bing është ndaluar. Pra, në Kinë mund të kërkosh për informacion në internet vetëm duke përdorur motor kërkimor vendas, që janë të kontrolluar në Kinë dhe si shihet edhe Microsoft, pra me produktin e vet, tani më i bllokuar siç shpall CNN. Këto edhe tituj tjerë mund t'i gjeni në faqen online tek cnn.com, shkojmë edhe tek BBC për një moment ku me sa duket në qendër janë lajme që vinë nga politika e Shteteve të Bashkuara. Sot mëngjes thuhet se Trump ka vendosur që të vonojë një fjalim që do të mbante para Kongresit për shkak të shutdownit, siç e quajnë ata, apo mbylljes së qeverisë në ngërthimin politik që ka kapluar Kongresin dhe Shtëpinë e Bardhë. Mirë, të tjera tituj tek CNN do të gjeni se Malezia është duke zgjedhur një mbret të ri pasi i fundit e la fronin për dashurinë, e dini ajo histori që bëri buj para disa javësh, ku zotria vajti dhe u martua në Moskë me modelen ruse, në vend se të bënte detyrën e vet si mbret. Mirë, natyrisht mund të ketë të tjera lajme kryesore dhe interesante që mund të ndiqni, ne të paktën ju dham le të themi një shikim të parë, pastaj ju e zgjidhni se çfarë të lexoni dhe ku të besoni mbi të gjitha. Në rregull, do të shkëputemi për pak, apo jo, kemi një video, po e vërtet, një video. Në këto momente është një video e cila vjen nga oqeani. Ky është një lajm i cili ka, si thua, përzien të mirën dhe të keqen brenda. Ju e dini, siç po thonim edhe pak më herët në emision, se plastika në oqeane është bërë njëra ndër rreziqet më të mëdha edhe të ushqimit që vjen, po edhe për vetë bimësinë apo faunën e oqeaneve. Por
ka njerëz cilët po përpiqen që të bëjnë diçka lidhur me këtë dhe kjo histori është shumë interesante. Është interesante. Po shikoj ndërkohë një video që ka realizuar pikërisht le të themi një ambientalist Alex Weber, i cili pikërisht në oqean në Indonezi ka realizuar këtë video ku imagjinoni, pikërisht në këtë moment që po shikoni, ai ka mbledhur nga oqeani 40.000 topa golfi. Pra imagjinoni pak 40.000 topa golfi të gjendur pra pikërisht në oqean ku është një vend i jashtëzakonshëm, shumë i bukur, që le të themi mjaft gjytës kanë dëshirë të shkojnë atje për le të themi është pak pamje të jashtëzakonshme, por imagjinoni, shikoni pak se plastike. Ky është një nga vendet më të bukura në botë, ku zhytësit shkojnë në Bali, në Indonezi, shkojnë eksaktësisht në këto brigje, për shkak se ujërat janë totalisht kristalta, atje uji është shumë i pastër, megjithatë rrymat detare, sepse nuk është plastik domosdoshmërisht vendase, se ta janë ishoj turistike vendet vogla, por rrymat detare sjellin me, siç mund shihni, miliona metër kub plastik që e bën të pamundur ndonjëherë për këto krijesa të jashtëzakonshme të detit që të bjetë. Natyrisht, pra e përsëris edhe një herë ka gjetur në oqean 40.000 topa golfi. Kjo më ri në kokë dhe nuk arrit ta e gjithsesi, por ne nuk duam të ndalemi vetëm këtu, sepse duam t'ju tregojmë edhe gjatë emisionit ton pikërisht anën e bukur të kësaj pjese të oqeanit, që siç thamë preferohet shumë nga zhytësit. Do të flasim me një zhytës, me një ambientalist, me Net Maton apo jo, i cili pak më vonë, natyrisht, i cili le të themi e kupton shumë mirë dhe ndoshta ka se çfarë të thotë në lidhje me këtë, për të parë që natyrisht jo vetëm në Indonezi, por edhe në Shqipëri kjo problematikë ngelet. Do pyesim edhe pak se si shihet thellësia e ujërave në brigjet e Shqipërisë. Vërtet që janë shumë bukura dhe ne mburremi kaq shumë me to, megjithatë le të themi se po të shikosh se çfarë deti nxjerr gjatë dimrit në brigje, ka bidona lloj produkte tjera shtëpiake që ne ja kemi hedhur edhe në nxjerr mbrapsht. Që kemi dhe ne një rol. Patjetër. Për këtë do të flasim sot gjithashtu. Kjo natyrisht gjatë vimësisë së emisionit, por ndërkohë bëjmë një shkëputje apo jo dhe më pas do të qëndrojmë në temat e aktualitetit, do ta shërbim në lidhjet tona direkte. Rikthehemi sërish. Ja ku jemi sërish së bashku, ora 7:32 minuta, jemi drejt për drejt në studion A2 CNN, pra në Dita Jonë, jemi duke u dhënë informacion, duke le të themi duke u bërë ditën shpresojmë sa më të bukur se jo. Ky është qëllimi, por është një punë e përditshme. Në mos sot, nesër pak më shumë. Por për të marrë vesh më të fundit të lidhur me sa po ndodh me protestën studentore. Ju të gjithë e dini gjatë dhjetorit kjo ka ploj vëmendjen e të gjithë publikut, gjithashtu gjatë janarit ka pasur zhvillime, ka pasur një pak, ka pasur ndryshime në qeveri, shumë çka ka ndodhur lidhur me protestën që nisi rreth një muaj, mbi një muaj më parë, por vijon ende dhe ka marrë forma të ndryshme. Kështu që ne kemi kolegun ton, Mariglen Mulla, i cili ndodhet në oborin e fakultetit filologjik sot në mëngjes. Mariglen, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Mariglen. Atëherë kemi të freskët, natyrisht lajmin jo vetëm të grevës, le të themi të protestës së studentëve, por disa ditë më parë u bashkuan edhe pedagogët pikërisht në ato obor ku ti je tani. Çfarë mund të themi konkretisht? Si po vijon? Flitet për bojkot mësimi, për dikë tjetër që do të vazhdojë mësimin, cila është pak a shumë situata? Konfuze situata. Blendi Aulona, pikërisht për të folur rreth situatës tu në oborin e fakultetit të histori filologjisë. Unë kam këtu pranë një nga studentet më aktive, e cila ka marrë pjesë edhe gjatë protestave të dhjetorit, siç e theksua dhe ju pak më parë, me cilën do bëjmë një bashkëbisedim të shkurtër për të kuptuar prej saj se çfarë është duke ndodhur. Atëherë konkretisht, sa është grupi i studentëve, për sa përket grupi i studentëve, të cilët janë pro grevës, pro bojkotit dhe kundër mësimit. Ajo çfarë duhet të theksuar është që shumica janë pro bojkotit dhe numri atyre që janë këtu kufizohet shumë edhe nga gjendja ekonomike që mund kenë studentët që vinë nga rrethet, sepse nuk kanë mundësi që të paguajnë për gjitha shpenzimet dhe të vazhdojnë të rinë këtu në bojkot, ndërkohë që mësim nuk bëjnë. Dhe në këtë mënyrë na mbështesin duke mos ardhur në mësim dhe duke bojkotuar ande nga janë. Momentalisht po bëhet mësim këtu në fakultet? Jo, momentalisht nuk bëhet mësim. Më thuaj dy nga kërkesat kryesore që vijojnë që ju t'i keni ende. Ato çfarë ne po luftojmë shumë në këto momente janë rrëzimi i ligjit arsimit lartë, i cili cënon rënd autonominë e universitetit, dhe pika e dytë është ulja tarifave të masterit, se duhet theksuar se masteri nuk është një luks, por është një detyrim për të gjetur një punë.
Po në lidhje me pedagogët, si janë sjellë ata, ju kanë mbështetur ata ju në këtë protestë? Pedagogët tanë në lidhje me këtë kanë qenë një shembull për gjithë tjerët, na kanë mbështetur, kanë mbajtur ligjërime, kanë dhënë kontributin e tyre duke na dhënë mendime për atë se çfarë cënon ligji i arsimit të lartë, edhe për të na thënë mundësinë e plotë për të bërë atë çfarë ne ndjejmë dhe atë çfarë mendojmë që duhet bëjmë për një arsim më të mirë dhe cilësor. Ju si mendoni, do ta vazhdoni ende këtë grevë, sa do vazhdoja? Kjo grevë do vazhdoj dhe kjo është e padiskutueshme që do vazhdoj deri në momentin ku të gjitha pikat tona të plotësohen dhe ka diçka që do të plotësohen me fakte konkrete dhe jo me VKM që mund të bien brenda një proteste tjetër shumë të shkurtër. Faleminderit. Faleminderit ju. Atëherë, Marglen, unë doja që të nëse mund të marrim pak informacion, si po organizohen këta studentë në këto momente? Janë duke përdorur rrjetet sociale, domethënë cila është mënyra e tyre e komunikimit, cila është mënyra e tyre për të vendosur se si do të shkojnë më tej, sepse kam përshtypjen që do duhet që ata të japin një formë rezistencës, po quaj rezistencë në këto momente të tyre. Rezistenca kryesisht zhvillohet brenda fakultetit, Blendi, momentalisht para pak minutash nga një vëzhgim i brendshëm, ata kanë zhvendosur karriket dhe sallat, mund të duket nga pamjet, fillimisht në korridorin e fakultetit dhe në katët e mësipërme, është pak a shumë e njëjta situatë. Karriket dhe tavolinat janë të vendosura nëpër korridor, duke penguar kështu në një farë mënyrë qarkullimin e lirë. Ndërkohë që organizimi, siç e thatë dhe ju pak më parë, organizohet kryesisht me rrjetet sociale dhe me WhatsApp, Viber dhe tjerë, ku studentët informojnë rreth ditës konkrete çfarë do ndodh sot, ka greva apo nuk ka grevë, do ngujohen, nuk do ngujohen. Dhe kurse pjesa tjetër që interesohet për shërbime të tjera të administratës vijon që të mbërrijë në fakultet, merr përgjigjen e duhur dhe largohet prej aty. Ndërkohë që mbështetja e pedagogëve, siç e theksoi dhe vajza pak më parë, ka qenë e madhe, ata janë këtu bashkë me studentët duke kërkuar të drejtat e studentëve dhe të vetë pedagogëve. Ndërkohë, Mariglen ka qarkulluar disa ditë më parë... Njëta situatë vijon dhe në fakultetet tjera. Po. Ka qarkulluar disa ditë më parë edhe një lajm në lidhje me fakultetin e gjuhëve tuaja, ku le të themi për krimin, u mori iniciativa për krimin e një partie politike, Shpresë për Shqipërinë. Natyrisht, me sa di ende nuk është zgjedhur një kryetar, apo jo, nuk dihet si do të organizohet nëse qëndron ky lajm apo jo. Kemi informacion? Është e njëjta situata ulon siç ndodhi në dhjetorin e vitit kaluar, ku dhe vetë protesta nuk kishte një kryetar, nuk kishte një kokë, nuk kishte një përfaqësues. Edhe në këtë rast, Partia Shpresë për Shqipërinë vijon të mos ketë një kryesues. Studentët ju besojnë pak a shumë kryesive të tyre, përfaqësimeve që ata vetë kanë me njëri tjetrin, ata thjesht diskutojnë hapat që do ndërmerren në një periudhë afat shkurtre, ndërsa për kreun e kësaj partie ende nuk ka ndonjë të dhënë konkrete, të paktën për disa emra konkrete të cilët mund ta përfaqësojnë si liderat, themi. Po. Mirë, Mariglen. Okej, unë kisha edhe një të fundit, Mariglen, me që ti e ke ndjekur në vim si këtë. Nga ajo çfarë ti shikon si gazetar, si duket, dua të them vendosmëria e tyre. Janë ata në të njëjtën frym që kishin në dhjetor? Mund të them Blendi, mund të them me bindje të plot që kjo frym ka rënë. Tashmë duket konkretisht duket dhe nga aksioni, nga forma aksionit. Pra ne shikonim në dhjetor turma të tëra studentëve të cilët patën guximin të bllokonin dhe sheshe, bllokuan zogun e zi për disa orë, u krijua një situatë pothuajse kaotike me qarkullimin rrugor dhe askush të paktën policia e shtetit i la të qetë që ata të protestonin. Momentalisht forma e protestës është ngujimi brenda fakultetit me grupe të vogla, vajza pak më parë tha që jemi 100 veta. E njëjta situatë është edhe tek juridiku, tek mjekësia, pra janë grupe të vogla. Dakor. Mirë, ne të falenderojmë. Të themi kështu ka rënd disa. E kuptoj. Okej. Faleminderit. Ja ku keni pra Mariglen Mulla, zonë zotrin, drejt për drejt nga oborri i Fakultetit Filologjik këtu në kryeqytet me pamje live sot në mëngjes. Kështu që arritëm të shohim ato tavolina dhe karrige në korridorin qendror në hyrjes në Pra këto janë edhe zhvillimet të fundit përse takon dhe protestat e studentëve, duke qenë se siç pam edhe në ditët më parë, pra edhe pedagogët janë bashkuar, kështu që donin të informonin për të parë se në çpik është aktualisht edhe pra kjo protestë. Por vazhdojmë më tej me informacionet tona, do të lidhemi sërish me studion e lajmeve, kemi atje Erionin, i cili do të na informojë me të tjera zhvillime të ditës.
Përshëndetje të nderuar teleshikues, unë jam Erion Dushi dhe ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Demokratët mblodhën sërish grupin parlamentar pas ditën e së mërkurës, ku në fokus ishte organizimi i protestës së 16 shkurtit, secilit prej deputetëve ju delegua një zonë e caktuar, njësoj siç janë urdhëruar edhe kryetarët e Partisë Demokratike në rreth. Sipas vendimit të kryesisë së re të PD, ata janë ndarë një antar kryesi e një deputet për secilën zonë. Aldo Bumçi dhe Gazmend Bardhi do të kujdesen për organizimin e protestës në kryeqytet. Në mbështetje të tyre do të jenë edhe deputetët Vokshi, Tabaku e Duma. Edi Paloka ndërkohë bëri thirrje të gjithë qytetarëve të bashkohen në protestë. Ndërkohë në selin e Partisë Socialiste u mblodhën koordinatorët e zgjedhjeve në çdo bashki. Atyre ju është lënë për detyrë takimi dermëder për të promovuar punën e bërë nga çdo kryebashkiak socialist. Më herët nga selia e Kuvendit, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla përfitoi nga rasti për të bërë thirrje opozitës të miratojë reformën zgjedhore. Pjesë nga ditari i punës me shkrimdore të diktatorit Enver Hoxha janë deklasifikuar dhe nga dje janë publike për çdo studiues, historian apo të interesuar. Në këtë proces deklasifikimi janë përfshirë edhe shënimet të Hysnik Kapos, si dhe vendimet e gjykatave për të dënuar imoral. Shumë prej këtyre dokumenteve e shënimeve janë edhe fjalimet të publikuara më herët në mediumet mediatike të asaj kohe, e megjithatë mes tyre gjenden edhe shënime të veçanta të diktatorit Hoxha. Qeveria ka dërguar në kuvend ndryshime në ligjin e partneritetit publik-privat pas kritikave të forta që u janë bërë kontratave koncesionare të kësaj forme. Drafti i hartuar nga Ministria e Financave parashikon që pas datës 1 korrik 2019 nuk do të jetë më e mundur të propozohen nga sektori privat projekte koncesioni në formën e propozimit të pakërkuar për ndërtimin, operimin, mirëmbajtjen dhe rehabilitimin e rrugëve. Gjithashtu, projekt ligji parashikon edhe shfuqizimin e sistemit të shpërblimit me pik bonus të propozuesve të pakërkuar dhe zëvendësimin e tij me mekanizmin e kompensimit. Asambleja Kombëtare e Venezuelës ka hedhur poshtë qeverinë e Nicolas Maduro dhe në vend të tij është vetshpallur president Juan Guaido. I menjëhershëm ishte reagimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në një postim në rrjetin social Twitter, kreu i shtëpisë së bardhë Donald Trump shkruan se qytetarët e Venezuelës kanë vuajtur për një kohë të gjatë në regjimin jo legjitim të Nicolas Maduro. Për këtë arsye, kam njohur se udhëheqës të shtetit të sapo zgjedhurin e Asamblesë Kombëtare, Juan Guaido. Trump u kërkoi gjithashtu edhe vendeve perëndimore të bëjnë të njëjtën gjë, por i menjëhershëm ka qenë reagimi Nicolas Maduro, i cili pretendon shumicën dhe kërkoi ndërprerjen e të gjitha marrëdhënieve diplomatike dhe ekonomike me Washingtonin. Diskutimet dy ditore në Parlamentin grek për ratifikimin e të ashtu quajturës marrëveshje e Prespës nisën me debate të nxehta, ndërsa për Sirizën ujdia për emrin e Maqedonisë ka sjellë paqe e stabilitet në rajon, për opozitën Demokracia e Re marrëveshja është një gabim dhe populli grek e historia nuk do ta falë qeverinë. Kryeministri Aleksis Tsipras ndërkohë duket se ka siguruar mbështetjen e të paktën 151 deputetëve në parlamentin me 300 vende. Ndërkohë një sondazh i gazetës Protothema tregoi se 66% e personave të intervistuar janë kundër marrëveshjes. Ishte gjithçka për momentin. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim. Mirë, natyrisht kjo marrëveshje nuk është e lehtë mbas gjithë këtyre dekadave të po themi konfliktit për emrin e tjerë, por është çfarë mund t'i shërbejë rajonit tonë. E me që jemi tek rajoni ynë, ne do të lidhemi tani edhe me meteorologen ton Tanja Porja për të parë se si do të jetë sot në rajonin e Ballkanit dhe me gjë në kontinentin e Evropës, moti. Tanja. Në fakt, situata nuk është shumë e këndshme në rajon. Pjesa e parë e ditës deri në orët e parë të pasdites do thosha që veriu dhe zonat perëndimore kanë përkatësisht dëbor në zonat veriore të Ballkanit dhe shira kryesisht në brigjet perëndimore. Presim sërish sot pasdite të ketë një fuqizim të vranësirave në jug të Ballkanit, konkretisht mbi Greqi, ku do të ketë rreshje intensive shiu dhe dëbore, sikurse edhe stuhi të fuqishme të erës. Presim është pikërisht orari që ne presim të prek edhe fillimisht të jugun në Shqipërisë dhe sonte gjatë natës edhe një pjesë të mirë të territorit shqiptar, por kryesisht jugu do të ketë rreshje deri mesatare. Pjesa tjetër e territorit rreshje të pakta. Theksojmë që aktualisht moti po kthjellohet në pjesën më të madhe të Shqipërisë, përjashtuar zonat lindore. Ndërkohë, doja të theksoj që situata problematike në shkallë kontinentale është në pellgun e Mesdheut, ku kemi patur dje, por vjojnë sot dhe të paktën deri ditën e diel do ketë stuhi të fuqishme ere, pra qarkullime të fuqishme ciklonare, të cilat do të shkaktojnë dallgë në lartësi deri 6 apo 7 metra në ishujt e Mesdheut, madje deri në 13 metra në brigjet e Algjerisë.
Kjo është situata për Mesdheun ku kemi rreshje që her pas here janë intensive, megjithatë më problematikë është era dhe dallgët në det, dhe unë besoj që në pjesën më të madhe të Mesdheut këto ditë sot edhe deri të dielën nuk do të jetë i lundrueshëm të paktën për anijet apo mjetet e transportit detar të një tonazhi të caktuar. Ndërkohë vijojnë rreshjet e dëborës në veri të Spanjës dhe më pak rreshjet e dëborë në Francë. Presim që në fundjavë të kemi një rritje të temperaturave në zonat perëndimore, pra të ndrojë situata termike në perëndim të Europës, si dhe të vinë rreshje më të konsiderueshme shirash. Kjo është situata, tabloja, si thua, kontinentale, megjithatë kushtet më komode vijojnë të jenë në Europën qendrore dhe në veri dhe verilindje, ku temperaturat janë dhe më të ulta në fakt, janë kushte komode për sa i përket tablosë rreshe, por temperatura më të ulta. Kjo është gjithçka për motin në rajon dhe në Europë. Faleminderit Tanja. Faleminderit Tanja. Ne do të rilidhemi për të parë motin ekstra pak më vonë, rreth 30 minuta më vonë me Tanjën, diçka interesante nga moti. Megjithatë tani një ndërprerje shumë e shkurtër në anën tjetër së cilës ne shikojmë se çfarë ndodh, çfarë zjen, thuhet zakonisht në rrjetet sociale. Pas pak. Jemi rikthyer edhe një herë në Dita Jonë këtu në ekranin e A2 CNN. Ne jemi çdo ditë me juve nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta dhe ky është momenti që kemi rezervuar tani për të parë disa prej ngjarjeve dhe aventurave kryesore në rrjetet sociale. Riondushi këtu me ne për të na informuar mbi këtë. Në fakt po, por ndryshe nga ditët e tjera që ju jeni mësuar që unë ju sjell ndodhi pa ngjarje, sikurse ndodh gjithmonë në politikën shqiptare, sot do ndalemi në disa iniciativa dhe disa lajme që ndoshta mund të interesojnë edhe publikut. E para është unë dua t'ju bëj një pyetje, ju keni dhuruar ndonjëherë gjak? Unë po. Ti blendi as ju. Më shumë se sa. Më duket se ndoshta më shumë se sa. E kemi bërë po. Unë jo. Por Presidenti i Republikës Ilir Meta ka marrë një lëvizje shumë interesante përsa u takon dhurimit të gjakut dhe së bashku me stafin e tij ata janë nisur në një sër qytetesh të vendit, kanë qenë më përpara në Lezhë, në Kavaj dhe tani më së fundmi jo më larg se dia ndalur në Kamës, ku shumë njerëz janë drejtuar thirrjes së presidencës për të dhuruar gjak për njerëzit që kanë nevojë. Duhet të themi që gjaku nuk është i nevojshëm vetëm në rastet e aksidenteve kur ti duhet të plotësosh atë që ke humbur, mirë po janë shumë njerëz talasemik, të cilët e kanë të nevojshme ta marrin atë çdo muaj periodike po. Dhe banka e gjakut nuk ka gjithmonë, prandaj ata vuajnë, durojnë radhët e gjata dhe ka një proces të vështirë për jetën e tyre mosmarrja në kohë e gjakut. Dhe një postim i tillë i presidentit në rrjetin social Twitter e demonstron më së miri këtë, pjesëmarrjen e madhe të njerëzve që kanë qenë për të dhuruar gjak me zemër dhe ndjenjë të madhe, thot ai, humanizmi dhe qytetarie, 10 banor. Në Kamës ju bashkuan vullnetarisht Aleanca për dhurimin e gjakut, është lëvizja e presidencës në lidhje me këtë. Do ndryshojmë temën. Do shkojmë në një tjetër postim tani, në një tjetër rrjet i cili kryeministri ka njoftuar gjatë ditës së dieshme një histori që nuk ka bërë lajm, por në zonën e Shpiragut, me sa duket do bëhen shpime tani nga një kompani e madhe naftë nxjerrëse, sikurse është Shell, por për sa i përket gazit, thuhet se në këtë zonë ka disa burime gazi dhe urojmë që kjo të jetë vërtet për Shqipërinë dhe shqiptarët përfitojnë nga kjo sasi e nxjerrjes së gazit. Gjatë një postimi dje në Twitter, kryeministri shkruan një lajm të inkurajues nga takimi i kompanisë Shell, edhe pak javë na ndajnë nga prova e së vërtetës së Shpiragut, ku të gjitha të dhënat flasin për një rezervë të madhe gazi e nafte. Urojmë që kjo të jetë vërtet, uroj që të jetë lajm i mirë mbi të gjitha për gjithë ne shqiptarët. Pra nëse del se ka gaz dhe naftë në Shpirag, atëherë, si thot kryeministri, impakti në ekonomi do jetë i ndjeshëm në 2020. Pyetja për ty Erionën, ç'do bësh ti me paratë e fituara nga Shpiragu vitin që? Do ikin nga Shqipëria. Jo, përkundrazi, do ishte thjesht sa. Nuk do na lësh, jo. Përkundër as nuk e marr. Mund të dalësh pse jo për një udhtim, ëh? Një udhtim turistik dhe pastaj vjen prapë. Në drejt, vjen prapë, kjo do ishte. Mirë, vazhdojmë. Gjatë ditës së dieshme pati një tjetër ngjarje. Kryeministri i vendit pas betimit në presidencë 2 ditë më parë, pasi mori postin e ministrit për Evropën dhe punët e jashtme, jo më larg se ditën e dieshme, ka qenë me një hershëm delegimi i përgjegjësive ndaj Gent Cakës, një person i cili është lakmuar shumë kohët e fundit, por për herë të parë ne e gjejmë edhe në postimet e ish kryeministrit Sali Berisha. Madje me një fjalor që nuk ishte shumë i përshtatshëm, ai shkruan ndër të tjera për delegimin e kompetencave nga kryeministri te zëvendës ministri i jashtëm,
Në kundërshtim flagrant me kushtetutën e vendit, ligjin organik të Këshillit të Ministrave i delegoi detyrën me nder halës së tina të ministri ish kryeministri për meritën e vetme së është shprehur për coptimin dhe tregtimin e trojeve shqiptare dhe që nuk guxon të afishojë veten se cili është, ndaj atij që zografis bis i delegoi sot detyrën derisa gjykata kushtetuese të vendosë ndryshe. Le të themi që këto janë çfarë ka shkruar ish kryeministri, që unë jam këtu vetëm për t'ju treguar lajme se çfarë ndodh në mediat sociale dhe ne nuk komentojmë përse e shkroi kështu apo pse përdori pikërisht këtë fjalë. Është populli ai që në komentet e tij poshtë mund të flasë për pro apo kundër çdo lloj postimi që ndodh në rrjetet sociale për sa kohë që profitet. Si është përgjithsisht njerëzit i ke parë në komentet? I kam parë komentet dhe ndaj nuk doja të ndalesh atë komentet për arsyeën e vetme sepse ne e dim gjithmonë në rrjetet sociale tentojmë të ndjekim njerëz të cilët i pëlqejnë dhe jo ata që nuk pëlqejnë. Dhe vetëm nëse kemi inate personale, siç ndodh në rastin e kryeministrit, ti mund të shprehësh të gjithë mllefin tënd në një koment në rrjetet sociale. Nga ana tjetër, për sa kohë që ti e ndjek se e pëlqen, jo vetëm do bësh like apo ato zemrat e vogla që bëhen në Facebook apo Instagram, por do shkruash edhe poshtë tu shtoft jeta, ti je më i miri, ti do troje, ti do këtë, ti do atë. Vërtet po, ka dhënë që të aktorët kryesor të debatit ton publik lidhur sa ndodhen në rrjetet sociale, shoh se ka, domethënë qëllimi është që ta dominosh moralisht tjetrin, për treguar se sa të zeze ka zemrën kundërshtari, vazhdimisht ky është qëllimi, vetëm të demaskosh, të dehumanizosh kundërshtarin tënd, është domethënë vërtet është shumë agresiv. Pastaj gjuhë e tillë, ndoshta nuk është shumë e këndshme për të parë të lexuar. Është absolutisht dhe të gjitha palët janë njësoj të angazhuara në këtë lloj gjuhë, po themi sepse është anasjell. Po. Një tjetër postim i ish kryeministrit ka të bëjë me lajmin e dieshëm gjithashtu. Dita Jonë në një dalje publike për mediat njoftoi shkarkimin e drejtorit të hipotekës së zonës Sa Luiznit në Durrës. Zotit Halabak, siç u njoh më vonë. Tu do të dalë më vonë dhe në një tjetër dalje për mediat nëpërmjet stacionit të mirënjohur RTV, kryeministri e quajti atë Halabak. Mirpo çfarë ndodhi? Ish kryeministri tani më ka nxjerrë një foto gjatë fushatës me sa duket për Shqipërinë që duam, kjo në mos gaboj është e vitit 2013, sepse ky është dhe slogani. Një foto të këtij Halabaku me ish kryeministrin për të akuzuar kështu që janë kryeministri aktual. Me kryeministrin aktual, ish kryeministri e poston këtë foto. Kjo është një foto që ndoshta tregon shumë, por nga ana tjetër duhet kemi parasysh edhe kundërlajmin, që është fakti që në një fushatë elektorale të gjithë politikanët janë të detyruar të jenë të dashur me të gjithë ata që mund të jenë votues potencial të tyre. E kalojmë Pasha ka dalë fotografuar se nxorë një foto me dikë pak më parë tha unë. Po natyrisht janë me 10 mira dhe njerëz me cilët edhe kanë bashkëpunuar, kështu që është pse e pa evitueshme. Po, eci më tej. Eci më tej. Kreu i grupit parlamentar Partisë Demokratike, Edmond Spaho, në një postim në rrjetin social Facebook shkruan për delegimin e kompetencave nga kryeministri apo nga ministri i jashtëm drejt zëvendës ministrit dhe në fjalë të tjera i referohet. Ky është ai që ka lexuar libra më shumë se kushdo. Fjalimi i tij prej Foshnjaraku është përshëndetje për gjithë ata që e mbrojtën me zell dhe kontribuan që në kryesimin e cakajt të vendit do të telendiset në arenën ndërkombëtare, sidomos në kryesimin e OSBE dhe hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Dua t'ju përmend këtu, nuk i solla të cilësuara, por në mediat sociale gjatë ditës së dieshme ka pasur gjithashtu shumë komente për sa i takon edhe fjalimit të ministrit, zëvendës ministrit, por tani më le ta quajmë ministrin i deleguar. De facto ministri i jashtëm në lidhje me fjalimin e tij dhe ndër të tjera ajo që vinte të binte më shumë në sy ishte fakti që e akuzonin se si mundet një 28 vjeçar i papërvojë në fushën e diplomacisë të mbajë një fjalim të tillë përpara atyre syresh që për vite me radhë kanë kontribuar për diplomacinë dhe pamjen e mirë dhe vizionin e mirë të Shqipërisë në përbot. Se si mundet këta emra të mëdhenj tani më të shtetit që kanë kontribuar për një emër akoma dhe më të mirë të Shqipërisë jashtë kufive, të mund të marrin mësime nga një 28 vjeçar që nuk ka asgjë për të. Ishte një ngjarje interesante kjo si thua ndrimit të stafetës midis, sepse ishte edhe dita kur Bushanti la detyrën zyrtarisht, pati nëse dëgjoje tek fjalimi i Bushantit një
Ai tha nuk ka garanci që gjërat do të jenë më mirë se ç'kanë qenë. Ndër të tjera, po. Kemi lënë diçka. Dhe ndarja e tij përfundimtare me zotin Rama ishte jo pak e ftohtë. Domethënë zoti Bushati vendosi që të largohej në këmbë, pa edhe pse zoti Rama i ofroi që të shkonin me makinën e tij, ai tha jo dhe me disa nga stafi i tij afërt kanë përshtypjen i panë që largoheshin në trotuar në Ministria e Jashtme. Dhe kolegja Valentina Cekollari kishte bërë një kronikë lidhur me këtë që ishte shumë interesante dhe edhe aty tregohej edhe ky fakt. Po. Jemi në një tjetër postim. Tani më kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim referohet në një status të gjatë anullimit të koncesioneve të pakërkuara të partneritetit publik-privat, por njëkohësisht edhe të dhënave të raportit të Këshillit të Lartë, Kontrollit të Lartë të Shtetit për vitin 2017, ku referohen një sër problemesh, siç janë detyrimet pa paguara ndaj farmacistëve, mos rimbursimi i TVSH-s për eksportuar dhe projektet e famshme e cilëson ai PPP, çka e solli qeverinë të marrë njërin prej vendimeve që ndoshta është e drejtë, por edhe nuk është e drejtë, pasi deri më sot ka lejuar dhe ndoshta ka përfituar nga gjithë tenderat e mundshëm për të shpërndarë buxhetin e shtetit dhe tani më kërkon një anullim të tij, si për të thënë që janë ngopur njerëzit që tani më duhet ta merrnin atë fond dhe nuk u duhet më rishpërndarje, por do mendojnë për një tjetër mënyrë se si ta bëjnë këtë gjë për të shmangur edhe akuzave të deritanishme që sikurse i referohet zoti Vasili, jemi në një vit elektoral dhe të gjithë duam të bëhemi të mirë për sa u takon qeverisjes dhe ndarjes apo shpërndarjes së parave të taksave që mbledh qeveria nga qytetarët. E drejtë. E kalojmë edhe këtë sepse ishte në terma më shumë ekonomik. Po. Dhe së fundmi do ndalemi te një showbiz. Meqense se nuk e prekim shumë në program, i referohemi tek këtu me disa ngjarje të ndryshme. Bibi Reksa, kohët e fundit, ka qenë gjithashtu një yll i mediave sociale, jo vetëm në shpërndarje, por në pëlqime, gjithashtu edhe në ankesa nga ana tjetër, por dua të ndalem te kjo video, që në qoftë se plejohet online, mund ta dëgjojmë edhe nga shtëpia. Këngëtarja është në gjuhën angleze, kështu që normalisht ne i flasim sipër për këtë shprehje, por dua t'i referohem statusit që shkruan ajo për krah videos për të ndalur pastaj tek ngjarja. Më vjen shumë keq, më duhet ta nxjerrja këtë nga krahërori im, thotë, nëse nuk ju pëlqen stili im i modës apo muzika ime, kjo është diçka. Por mos më thoni që nuk mund të më vishni, sepse unë nuk jam nga ato për masat e pasarelave. Doja të përforcoja gratë, që të përforconi gratë, thot këngëtarja, që të duan më shumë trupat e tyre, në vend që t'i bëni vajzat dhe gratë të ndihen më pak të vlerësuara nga pesha apo madhësia e tyre. Ne jemi të bukura në çdo mas, të vogla apo të mëdhaja. Është e vogël kjo për të veshur. E di pse ka ndodhur, sepse do të shkojë në Grammy apo jo? Do të shkojë në Grammy dhe pas Golden Globes. Do t'i referohemi gjithashtu edhe videos pasi ishte pjesëmarrëse në Golden Globes, këngëtarja u përfol shumë për veshjen e saj dhe mënyrën se si ishte veshur atje, ndërkohë që ajo ishte veshur vetë dhe nuk ishte, sikurse ndodh gjithmonë me personat e rëndësishëm publik në evente të tilla të mëdha që vishen nga një stilist apo nga një kompani mode. Nuk ndodhi e njëjta gjë me Bibi Reksën, por ajo që ndodhi ishte kjo vesh vetë dhe shumë kompani më vonë, sikurse u referuan shumë media në Amerikë, u deklaruan që ne nuk mund ta veshim atë pasi është e për masave të mëdha dhe ne nuk merremi me masat. Me sa duket është masa 8 në Amerikë. Masa 8. Të edhe madhe që nga po, domethënë, okay, nuk e kisha përshtypjen nga videot që kam parë. Reagimi i saj vjen pikërisht nga ky fakt, sepse mjaft stilist e kanë refuzuar për ta veshur, duke thënë që ti nuk je në masat perfekte, pra je më tepër e mbushur se ç'duhet. Dhe ka qenë i menjëhershëm pas reagimit i saj në rrjetet sociale dhe ka thënë që un jam kjo që jam dhe e të tjera se këto me sa duhet, ë? Mirë, jam. Ishte edhe gjithçka për mediat sociale. Faleminderit. Në fakt ishte edhe diçka që po shikonim nga doja ta ndaja këtë me ju, është një video e shkurtër që sepse sot është një ngjarje edhe për disa që janë në Tiranë, mund të jetë një mënyrë për të parë avion të NATO-s që fluturojnë mbi qytet, sepse siç njoftonte në rrjetet sociale, Ministria e Brendshme Zoja Olta Gjatshka thotë se sot do të kemi në Ministrinë e Mbrojtjes një mik të veçantë. Ky është komandanti i Forcës Ajrore të NATO-s, generali Walters. Ky është komandanti i përgjithshëm i Forcave Ajrore të NATO-s, pra i cili vjen sot për të zyrtarizuar fillimin e punës nga NATO për superinvestimin në bazën ajrore të Kutçovës dhe në shenjë nderimi dhe mbështetje për përmbushjen e misionit të Shqipërisë në Aleancë. Disa avion të NATO-s do të fluturojnë
nesër, pra sot rreth orës 11 në qiellin e Tiranës. Që është një shans pra për të parë një spektakël. Pra është më tepër pastaj. Avionësh luftarak që do të fluturojnë mbi qytet. Mos u trëmni. Nuk do të asgjë jashtëzakonshme përveç se nderim për generalin Walters që është sot në Shqipëri. Pra do të kemi lëvizje sot në kryeqytet, do të kemi pak më shumë se ç'duhet. Por që do të jetë e këndshme për të parë natyrisht dhe për të parë spektaklin avionëve. Okej. Mirë, ndajemi këtu atëherë. Ndajemi këtu, kemi ndërprerje shumë shkurtë. Faleminderit Erion për të gjitha nga rrjetet sociale. Ne do të kthehemi me botën e sportit mbas pak këtu në ekranin e A2 CNN. Jemi sërish së bashku drejt për drejt në studion A2 CNN me Dita Jonë, ora është 8:05 dhe nuk duhet të vonojmë shumë sepse është pikërisht momenti kur të apasionuarit e sportit duan të marrin informacionin e tyre dhe si për herë për këtë lidhemi drejt për drejt me studion e lajmeve ku atje kemi dhe Erald Kodelin i cili na informon me trejat më të fundit nga fusha e sportit. Erald, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes në Blendi dhe Aulona. Linja për ty atëherë. Ashtu siç është diskutuar dhe në këto orët e fundit, prej ndeshjeve të para të vitit 2019, futbolli shqiptar është përballur me problematikën e fushave në gjendje shumë të keqe, por nëse 7 ndeshje të Kupës së Shqipërisë janë luajtur në Moçal, fusha e Selman Stërmasit u përmbyt thuajse plotësisht. Kjo e bëri të pamundur zhvillimin normal të ndeshjes Tirana Flamurtari me arbitrin dhe zyrtarët e takimit që vendosën ta shtynin. Në takimet e tjera nuk munguan surprizat ku Kuksi dhe Laçi humbën në fushat e Apolonis dhe të Bylisit, të cilat militojnë një kategori më poshtë, ndërsa Vllaznia fitoi 2-1 me përmbysje për Ballkamzës dhe mbetet në garë për një vend në çerek finalet e Kupës së Shqipërisë. Kjo është edhe tabela me rezultatet e ndeshjeve. Ditën e martë fituan Skënderbeu dhe Partizani, fitore edhe për luftëtarin në fushën e Ignatias, ndërsa Vllaznia fitoi me përmbysje për Ballkamzës, ndërkohë që në grupin B humbje befasuese ato të Kuksit dhe të Laçit. Por gjithsesi qëndrojmë pak te pjesa e stadiumit Selman Stërmasi, sepse fusha realisht ishte në një gjendje të mjerueshme, të papërshtatshme për një ndeshje futbolli, pothuajse në 70% të terrenit ishte e pamundur që të zhvillojë dhe të luajë futboll normalisht. Për këtë arsye fillimisht takimi u ndërprer në minutën e 23, gjyqtari dhe kapitenët e dy skuadrave, por edhe zyrtarët e Federatës Shqiptare të Futbollit tentuan që takimi të rifillonte, gjithsesi ishte e pamundur. Ndeshja u ndërprer në minutën e 25 për të vazhduar ditën e sotme prej orës 13. Ndeshja do të fillojë nga minuta 25 dhe me rezultatin e barabartë 0-0. Kalojmë te merkato e skuadrave shqiptare. Skënderbeu është një prej ekipeve më aktive në këtë afat transferimesh. Bardekuj zyrtarizuan edhe blerjen e tretë malazezin Idris Toskic, një tjetër mesfushor dhe më tepër zgjedhje tashmë për trajnerin Shehi, i cili më herët ka afruar edhe 2 lojtarë në të njëjtin pozicion. 23 vjeçari Toskic më herët ka qenë pjesë e italianëve të Barit, ndërkohë që ka firmosur kontratë për 1 vit e gjysmë me kampionët e Shqipërisë. Lojtari është bashkuar me njëherë ekipin në stërvitje në përgatitjet për ndeshjen e së premtes ndaj Partizanit. Dhe si për t'u përgjigjur rivalëve të kësaj fundjavë, edhe Partizani ka bërë një zyrtarizim në pritje të goditjes së madhe në sulm, të kujt të prezantuan futbollistin e tyre më të ri, Dilavert Duka. Në fakt mesfushori është bashkuar me ekipin prej fazës përgatitore në Antalya, aty ku u stërvit me pjesën tjetër të grupit. Në karrierën e tij ai ka luajtur vetëm në kampionatin amerikan, megjithatë ka qenë i kërkuar me ngulm nga trajneri. Duka do të jetë pjesë e Partizanit deri në fund të sezonit dhe kontrata e tij ka një opsion rinovimi edhe për një tjetër vit. Ai luan si mesfushor dhe ka qenë pjesë e skuadrave të njohura në Amerikë si New York Red Bull dhe Chicago. Kalojmë te zhvillimet nga futbolli ndërkombëtar, aty ku në fakt të gjithë janë të përqendruar te fati i Emiliano Salës, që vazhdon të mbajë në ankth të gjithë njerëzit. Aeroplani i vogël me të cilin sulmuesi udhëtonte nga Nanta drejt Cardiffit u zhduk nga radarët ndërsa kalonte në kanalin e Lëmanit. Gazeta Argentinase Clarín publikoi edhe një mesazh zanor që sulmuesi ju ka dërguar miqve të tij gjatë udhëtimit që asnjëherë nuk arriti në destinacion. Y me estoy yendo para Cardiff, loco, que vayan así, ya arrancamos. Këto janë fjalët e fundit të ish futbollistit të Nantes,
i cili në mesazhin zanor i ka thënë shokëve jam në këtë avion që duket sikur po bëhet copash, po shkoj në Cardiff, nëse për një orë gjysmë nuk keni lajme nga unë e jani më kërkoni, kam shumë frikë. Një mesazh dramatik ai futbollistit, në total audio zgjat 50 sekonda dhe vërtetësia e saj u konfirmua edhe nga jati i Emiliano Salas. Shpresat për të gjetur të gjallë futbollistin po zvoglojnë gjithmonë më tepër, operacionet e kërkimit rinisën edhe gjatë ditës së mërkurë, ndërsa autoritetet britanike të kontrollit të trafikut ajror konfirmuan se aeroplani i vogël u zhduk në mënyrë të mistershme nga radarët. Menjëherë pas ngjarjes, helikopterët dhe varkat e rojës bregdetare zhvilluan 15 orë operacione rreth zonës ku humbën kontaktet, por pa sukses. Ndërkohë tifozët e Nantës kanë zhvilluar homazhe për ish idhullin e tyre, por edhe iniciativa Solidaritetin në mbështetje të familjes së sulmuesit. Kalojmë te merkato ndërkombëtare. Gonzalo Higuain është thuajse një lojtar i Chelsea, ndërkohë që Milani e ka zvendësuar menjëherë Argentinasin. Kuqezinjt janë vetëm një hap larg firmës me sulmuesin polak të Genoas Krzysztof Piatek, i cili para ditën e së mërkurës ka kryer vizitat mjekësore në Milano dhe është gati të vishet kuqezi. Qëndrojmë sërish te futbolli, por flasim tashmë për një tjetër personazh. Deklarata e tij e fundit ka qenë: ishte e bukur për aq sa zgjati. Në këtë mënyrë Usain Bolt njoftoi zyrtarisht edhe tërheqjen nga futbolli. Vendimi erdhi pasi zhvilloi disa prova dhe stërvitje me klube të ndryshme nëpër botë. 2 golat e shënuar në miqësore me Central Coast Mariners nuk i mjaftuan njeriu më të shpejt në botë që të siguronte një kontratë me ekipin australian. Menjëherë pas shkëputjes nga pistat, jamaikani 32 vjeçar, i cili ka shkruar historinë e atletikës në garat e shpejtësisë, vendosi t'i dedikojë futbollit. Prej vitit 2018, Bolt nisi përgatitjet me ëndrrëm për të bërë një lojtar profesionist, duke kaluar nga Norvegjia në Australi, por me rezultate jo të kënaqshme. Blendi dhe Aulona, këto ishin zhvillimet sportive më të fundit që kanë ndodhur në Shqipëri, por edhe në arenën ndërkombëtare. Super, shumë faleminderit. Eraldia ku e morën vesh edhe më të fundit nga bota e sportit, zonën zotrin. Ne do shkojmë edhe një herë tek redaksia e lajmeve për të marrë vesh të përditësuara se cilat janë lajmet kryesore në këto çaste. Por ndërkohë më jep mundësi vetëm shumë shkurt të kujtoj paksa edhe pyetjen e le të themi që ne kemi hedhur në Facebook dhe natyrisht dhe në Instagram, pra pikërisht për martesat në moshë të mbitur traditë apo prapambetje. Kanë ardhur mjaft komente interesante, do t'i lexojmë gjatë bisedës që do të kemi në pjesën e fundit të emisionit me Klodiana Kapun, gazetare e cila e ka le të themi ka bërë hetime të posaçme lidhur me këtë fenomen dhe natyrisht do të përpiqemi të shikojmë se në ç'situatë jemi vërtet. Po ndërkohë kalojmë sërish linjën tek studio lajmeve, është Erion Dushi i cili na jep të tjera informacione. Përshëndetje, ritakojmë sërish bashkë në këtë takim të fundit me informacionin për zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit. Pas foshnjës nga Durrësi që humbi jetën nga fruthi në spital, mjekët apelojnë për më tepër vëmendje dhe vaksinim sa më parë të fëmijëve. Sipas mjekëve, fëmijët e pavaksinuar nuk rrezikojnë vetëm veten, por edhe të tjerët. Pas njoftimit, shumë prindër ju drejtuan qendrave spitalore në mbar vendin për të vaksinuar fëmijët e tyre. Më të friksuar ndërkohë janë prindërit e foshnjave disa muajshe, pasi ndaj tyre nuk mund të aplikohet vaksina pa mbushur 1 vjeç. Pas dekretimit si ministër i jashtëm nga presidenti i Republikës, Edi Rama ja kaloi kompetencat para ditën e djeshme Gent Cakës. Kryeministri shmangu fjalimet e gjata që mund të riktheni kritikat ndaj institucionit të presidencës, të cilin Rama e ka paralemëruar se do e çojë në gjykatën kushtetuese për mos dekretimin e Cakajt, duke u kufizuar vetëm tek delegimi i kompetencave. Edhe presidenti Ilir Meta ndërkohë zgjodhi të mos përfshihet në deklarata direkte. Demokratët mblodhen sërish grupin parlamentar pas ditën e së mërkurës ku në fokus ishte organizimi i protestës së 16 shkurtit, secilit prej deputetëve ju delegua një zonë e caktuar, njësoj si që janë urdhëruar edhe kryetarët e Partisë Demokratike në rrethe. Sipas vendimit të kryesisë së re të Partisë Demokratike, ata janë ndarë një antar kryesie, një deputet për secilën zonë. Aldo Bumçi dhe Gazmend Bardhi do të kujdesen për organizimin e protestës në kryeqytet. Në mbështetje të tyre do të jenë edhe deputetët Vokshi, Tabaku e Duma. Edi Paloka ndërkohë bëri thirrje të gjithë qytetarëve të bashkohen në protestë.
Qeveria ka dërguar në kuvend ndryshime për ligjin e partneritetit publik-privat pas kritikave të forta që u janë bërë kontratave koncesionare të kësaj forme. Drafti i hartuar nga Ministria e Financave parashikon që pas datës 1 korrik 2019 nuk do të jetë më e mundur të propozohet nga sektori privat projekte koncesioni në formën e propozimit të pakërkuar për ndërtimin, operimin, mirëmbajtjen dhe rehabilitimin e rrugëve. Gjithashtu projekt ligji parashikon edhe shfuqizimin e sistemit të shpërblimit me pik bonus të propozuesve të pakërkuar dhe zëvendësimin e tij me mekanizmin e kompensimit. Dalemi në zhvillimet ndërkombëtare, diskutime dy ditore në Parlamentin grek për ratifikimin e të ashtu quajturës marrëveshja e Prespës nisën me debate të nxehta. Ndërsa për Siriza, ujdia për emrin e Maqedonisë ka sjell paqe e stabilitet në rajon, për opozitën e Demokracia e Re, marrëveshja është një gabim dhe populli grek e historia nuk do ta falë qeverinë. Kryeministri Alexis Tsipras duket se ka siguruar mbështetjen e të paktën 151 deputetëve në Parlamentin me 300 vende, ndërkohë një sondazh i gazetës Protothema tregoi se 66% e personave të intervistuar janë kundër marrëveshjes. Kancelaria gjermane Angela Merkel gjatë fjalimit të mbajtur në forumin ekonomik të Davos në Zvicër lëshoi një sulm kundër presidentit amerikan Donald Trump dhe politikave të tij proteksioniste. Liderja gjermane kërkoi unitet brenda Evropës dhe zhvillim të fuqisë ekonomike në mënyrë që të sigurohet një vend në skenën globale. Merkel u ndal edhe tek Brexit kur tha se Brukseli dhe Londra duhet të mbajnë një marrëdhënie shumë të mirë të paktën në aspektin e sigurisë dhe mbrojtjes. Ishte gjithçka mbi informacionin. Nga unë Erion Dushi, ditën e mirë. Faleminderit Erion për informacionet që na dhe. Do të vazhdojmë natyrisht marrim të tjera informacioni në lidhje me motin. Mësuam se si do të jetë le të themi moti në vend, në rajon. Do të bëjmë një përmbledhje tjetër të shkurtër për t'ju informuar në këtë takim të fundit që kemi si çdo ditë me Tanja Porën dhe për të parë se çfarë na pret vërtet moti sot, por duke mos harruar edhe diçka ekstra që na sjell gjithmonë në këtë takim. Ndërkohë që shfaqet ekstra në ekran, si do të ishte sipërfaqja globale me shkrirjen e akullnajës perëndimore të Antarktikës. Dua të përmbledh shumë shkurt, të rikujtoj të gjithë ato që po na ndiqni që në ora 7 që moti po kthjellohet gradualisht në të gjithë territorin. Kjo situatë me kthjellimin e vrenësia kalimtare do të zgjasë deri në orët e mbrëmjes, kur sërish presim fuqizim të vrenësirave fillimisht në jug dhe rreshje në jug dhe më pas gradualisht gjatë natës në gjithë territorin. Pra nëse do të shkrijë. Tregon se si do të kishte më pak tokë, dhe do të rritet niveli i ujit. Po, patjetër, dhe Kalkuta për shembull do të shkonte gjitha në ujë. Po, dhe mbase kaloi shumë shpejt kontinenti evropian, por zona të tilla si pellgu i detit të Zi është e dukshme që niveli i ujit do të hynte shumë thellë në tokë, do merrte një pjesë e mirë të brigjeve rumune dhe bullgare të detit të Zi. Megjithatë, e gjithë kjo është vlerësuar dhe llogaritur nëse do të shkrinte akullnaja perëndimore e Antarktikës, e cila mesatërisht me këtë ritëm shkrirë që po ndodh këto dekadat e fundit, pritet që të shkrijë me 15 cm në shekull deri në 2100, nëse marrim në konsiderat ritmet e dy dekadave të fundit, pra ritme shumë të shpejta të shkrirjes, pritet që të shkoj rreth 44 apo 50 cm, pra gjysmë metri, dhe gjysmë metri është një ndryshim kolosal. Po shkoj pak që na prek edhe Australia, po do të prek edhe një pjesë të Shqipërisë. Kjo ishte gjithçka në lidhje me motin. Dhe gjëra perëndimore në ujë, shikoj, Shqipëria është dukshme në brigjet në pellgun e detit të Zi, ndryshimi që do të ndodhte. Kjo ishte gjithçka çfarë kishim përgatitur për motin dhe gjërat ekstra për Dita Jonë sot. Faleminderit Tanja. Në fakt pikërisht për këtë do të flasim pak më vonë, sepse flasim për natyrën, flasim për këtë probleme. Pas një ndërprerje shumë të shkurtër, ne do të kemi një madhe në studio, flasim pak për plastikën oqeane dhe rolin ton në të gjithën këtë. Jemi sërish së bashku pikërisht në këtë moment për të tërhequr pak vëmendjen për sa i takon ambientit ku ne jetojmë, pse jo të tërheqim pak dhe veshin vetes, sepse shpeshherë jemi ne shkaktarët e asaj që na ndodh dhe le të themi jemi me të vërtet kemi shumë lëmë për dëshiruar në këtë aspekt. Ne jemi gjitaret që shkaktojmë plastikën në oqeane. Po, për të folur pak për këtë temë, kemi marrë spunton nga një video që është duke qarkulluar prej ca kohësh. Po tregon se si në oqeane miliona ton plastik shtohen në detra çdo ditë dhe shkaktojnë një katastrofë mjedisore. Po kjo ndodh natyrisht në ujërat, po themi, e Indonezisë, në Bali, prej cilave vinin këto pamje, por do të gjithashtu
Edhe në mesdheun ton, edhe në detrat tona, sepse ne hedhim shumë plastik në lumen. Fatkesish, po. Për këtë kemi të ftuar dhe Enet Maton, i cili natyrisht është shumë i ndjeshëm te ambientit, por edhe zhytës njëkohësisht, kështu që besoj ti e kupton më mirë se kushdo tjetër këtë, le të themi, ta quajmë katastrofë, jemi në ato, le të themi, limite. Në kuptojmë peshqit që jetojnë me plastikën dhe që po rrezikohen të zhduken, dhe me statistika diskutohet që për 20 vite do ketë më shumë plastik se sa peshq, dhe peshqit që po elmohen dhe komplet ekosistemi. Ndërsa ne si njerëz jemi në një fazë çmendurie, domethënë që po mendojmë që kemi një planet B dhe po e trajtojmë këtë sikur mbaron punë këtu dhe po ikim diku tjetër. Planeti A është i plani A dhe plani B, por nuk ka një plan B. Kështu i ta ndajnë mendjen gjithë ata që mendojnë që do gjejnë një planet tjetër, që këtu do jetojnë fëmijët tanë dhe brez mbas brezi me këtë ritëm në një sekuencë shumë të shkurtër të gjatësisë tonë tokë. Kemi shkatruar dhe shfrytzuar maksimumin e mundshëm të burimeve natyrore, jo vetëm të ujit, por dhe të tokës. Domethënë njeriu dëmin më të madh e ka bërë në tokë dhe pastaj me plastikën në oqeane, të cilat rrymat po shpërndajnë kudo, është lufta e dytë që është me detet dhe me oqeanet. Një luftë që njeriu nuk e di ditë për ditë vazhdon. Kjo luftë këtu në Shqipëri është konkrete me pyjet, është konkrete me lumenjt, është konkrete me vërshimet e lumenjve sa herë që ka reshje shira, është konkrete me rëshkitjen e tokës, ku do shohim çdo 100 metra tokën që po rëshket. Dhe vazhdojmë se hirë punët tona sikur s'na takon. Është konkrete me ndotjen e ajrit që vjen nga shpyllëzimi, nga gjithë ndërhyrjet që bëjnë njerëzit nëpërmjet ndërtimeve, betonizimeve, nëpërmjet ignorancës që nuk ka fre. Domethënë etja përpara e ka bërë njeriu që të zhduki natyrën dhe në një farë mënyrë duke rrezikuar ekzistencën e vet. Ti je një njerëz që zhytet edhe në ujërat, po themin, e brigjeve tona. Si paraqitet atje? Çfarë mund të shohim, sepse nëse e shikon detin, sidomos në dimër, ato çfarë nxjerr deti, ka plastik dhe kjo është plastik që ti e njeh. Janë objekte që ne kemi në përdorim përditshëm, të cilat duket sikur kanë mbushur ujërat tona. Domethënë, e njëjta situatë që shpesh pasqyrohet në tokë është në ujë, por në ujë është më e madhe sepse në tokë her pas here ndërmerren aksione pastrimi, ndërsa në ujë është e pamundur të ndërmarrësh ato aksione pastrimi siç ndodh në tokë që angazhohet ushtria, angazhohet komuniteti, bashkia. Askush nuk ka parë një aksion pastrimi në oqean apo në det nga bashkia, ushtria apo kështu. Ama kemi parë që si janë landfillet. E njëjta gjë është në ujë. Nuk po them për mesdheun tonë, se është me zona, grupderdhjet e lumenjve janë njësoj. Nuk ka asnjë ndryshim, siç është mbi ujë është dhe në ujë. Nuk ka asnjë ndryshim. Ndërsa plazhet diçka më ndryshe. Por ndërgjegja e njeriu është e keqe, kriminale ndaj natyrës. Unë di raste në gjithë jugun e Shqipërisë ku vetëm 3 dhe 3 nëpër festa hedhin shishet e birës, hedhin shampanjerat, hedhin gjërat ndet, sigur ai të jetë kosh mbeturinash. Siç sillet çdo fshat dhe qytet i Shqipërisë, që projnë lumin e quan kazan plerash. Dhe të gjithë plerat e fshatit ku i hidhni ju? Te proj. Po ju ku i hidhni? Te lumi. Tani ky proj dhe lumi diku do i shkarkoj dhe pjesa më e madhe shkojnë në det. Një pjesë dalin në grykderdhje, por fakti është që asnjë grykderdhje shqiptare përveç njërës nuk ka prit që t'i presi këto. Pritat janë enkas për këtë punë, për një komunitet komplet pandërgjeshëm, siç është gjithë fshati i Ishmit, gjithë Lugina që derdh ujë i ishëm, nuk ka asnjë prit. Aty peshkohet, aty merret peshku, aty kullot lopa, të gjitha produktet janë me toksina, të gjitha ato që na shërben nuk kemi garanci se si po i hamë, si po gatuam. Nga eksperienca që ti e ke prekur, le të themi, të paktën pasurinë ujore tonë, le të themi kështu. Cilat janë vendet më problematike? Ti pak më parë përmend edhe jugun e Shqipërisë. Ndoshta aty këto vende që frekuentojnë më tepër nga njerëzit janë dhe më shumë të, le të themi, jo të pastra. Bota jonë në New ka një varfëri për momentin edhe nga gjuetia me dinamit. Domethënë 20 vite e rresh gjuetia me dinamit ka ndryshuar komplet ekosistemin duke e kthyer vende në Sahara. Domethënë një shkretir ku nuk ka më asnjë rish, asnjë ylldeti, asnjë. Të mund ta shikosh nëse zhytesh, ke treguar për këtë që duken shenja të shpërthimeve dinamitit që janë çfarë në si thua në dyshemene e detit, dallohen ende. Po është gjuajtur për 20 vite kusur, është gjuajtur me mina antitank të mëdha,
është gjuajtur dhe me kallupe të vogla tritoli, vazhdojnë gjuhet, në bunë kur ishim në para 2 muajsh, po është edhe një organizat mbrojtësit e Bregdetit shqiptar që denoncojnë gjuetin me dinamit vazhdimisht, po kjo është e sap tjetër. Ndërsa për punën e ndotjes është prapë një pjesë ndërgjegjës qytetare, përveç lumimeve që rrjedhin gjithë mbeturinat e qyteteve, fshatrave që nëpërmjet projve mblidhen lum dhe lumi i çon det, dhe ato nëpërmjet rrymave pastaj shpërndahen kudo. Ka pas raste janë gjetur në Kroaci, gjithë mbeturinat tona, jemi gjobitur, ka vazhduar prapë kjo punë 1 herë, 2 herë, 3 herë, dhe nuk ka asnjë reagim nga shteti, nuk ka asnjë reagim as nga komuniteti. Domethënë nuk po ja vë fajin shtetit se çfarë ka shteti tani që gjithë njerëzit hedhin mbeturinat në lum. Është një përgjegjësi. Ka të bëjë me menaxhimin e mbetjeve nga komunat, sepse po su dënuar dikush, po nuk u gjobit dikush, po nuk u bëhet detyrueshme dhe puna vullnetare për ata që ndotin, po nuk u bë dhe edukimi në kopshte shkolla, nuk mund të vazhdoj akoma një njeri. Shpresoj të ketë një problem shumë të madh me integrimin, sepse disa prej kushteve që duhet përmbushin në këto kapitujt integrues do të kishin bënë eksaktësisht me mënyrën si menaxhojnë mbetjet, kështu që kjo do të kërkonte një zgjidhje sepse bëhet politike siç është në mos. Ndërgjegjja mjedisore është e ulët. Domethënë shohim student të juridikut, student fakulteteve ndryshme që siç marrin byrekun e hedhin në tokë letrën, shishën e dhavës, facoletat të gjitha. Edukata mjedisore është zero. Domethënë në mes të bllokut shef njerëz që ulin xhamin e makinave, hidh këtej, hidh andej. Kjo flet shumë për provincën, pastaj se ç'mund të presim nga fshati, si do i menaxhojmë mbeturinat fshati ku vetë qyteti nuk i hedh në kosh. Domethënë kemi një qytet me pseudo qytetar që gjithë i hedhin nëpër cepa pallati. Të gjithë e mbajnë një letër në dorë dhe sa gjen një cep pallati i hedhin së skutha, thotë sikur po i shpëtojnë, nuk shpëton nga kjo. Ato i hodhe dhe lumi i çon detit i sjell mbrapsht nëpërmjet produkteve, nëpërmjet kullotave, lumi, domethënë nuk shpëton. Pra është e rëndësishme kjo që ti thua, okay, natyrisht shteti ka përgjegjësitë e tij, po mbi të gjitha e kemi ne përgjegjësinë tonë individuale, pra duke patur dhe atë ndërgjegjen e një qytetari të vëmendshëm dhe ndërgjegjësim dhe job. Domethënë nëse kjo është me job, domethënë qytetari që i hedh facoletën në rrugë, të paralajmërohet një herë, paralajmërohet 2 herë, në 3 job edhe pikë, nuk diskutohet. Po, basta nuk do të presim për të gjoba për të qenë le të themi të vëmendshëm dhe mos sillemi në këtë mënyrë. Shqipërive lumenti është e kthill. Të gjithë fshatrat projnë i kanë kosha mbeturinash dhe lumi është bërë një kazan i madh që të gjitha i hedh në det. Edhe i çon tuti dhe nëse ti nuk e shikon problemi ka ikur, por në fakt kjo është problemi që problemi është në ujë dhe aksionet e pastrimit në ujë kanë kosto 10 fishe me aksionet e pastrimit mbi tokë. Ne kemi bërë një çdo verë me Blue Schoolin, shkollën tonë verore të aktivistëve, pastrimin e në ujit në jal, dhe aty shef mrekullirat shqiptare, kanaçe bira pafund, shampanjeret pafund, shef goma makina, shef shampanjere, çfarë janë shampanjeret? Ato që funë shampanja dhe në orën 5 mëngjesit, kushdo që është tape hedh njëse duhet të. Se e lidhe shumë mirë, domethënë. Lagi me shampanjë dhe pastaj hedhim shishën në det, po? Këta janë shqiptarë. Enet, shumë faleminderit për kohën sot në mëngjes, edhe për fjalët, edhe për unë shpresoj që në ato që thua njerëzit ta ndjejnë një sens përgjegjësie dhe revolte, me thënë drejtën me ata që janë papërgjegjshëm ndaj mjedisit, ambientit, shtëpisë tonë të madhe të përbashkët. Dhe të gjitha. Mirë, do të shkëputemi për pak, do të jemi në, le të themi, në intervistën e fundit të ditës së sotme, dhe pikërisht edhe për atë për cilën dhe ju kemi pyetur në Facebook dhe Instagram për martesat e vajzave të mitura, çfarë mendoni për pambetje apo traditë në Shqipëri, do ta diskutojmë këtë temë me gazetaren Klodiana Kapo. Pas pak mos u largoni sepse s'kemi mbaruar akoma. Tema që kemi diskutuar sot në Dita Jonë ka pasur të bëjë edhe me martesat në moshë të mitur, i cili është një fenomen që ende ndodh në vendin tonë. Ne kemi këtu në studio sot kolegen Klodiana Kapo, ajo mbulon komunikimin dhe marrëdhënien me publikun në World Vision Albania, dhe Klodi po na tregonte se si ky fenomen që mendohet sikur është i tejkaluar, i prapambetur, por diçka e së shkuarës në fakt ende vijon tek ne. Mirëmëngjes Klodi. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta.
Edhe ju shkof mbar në shtëpinë tuaj të re. Faleminderit. Meqense është hera e parë që jam këtu. Mirë se ke ardhur. Atëherë, unë doja që ta nisnim me një, ky është material, është ditari një vajzë. Më trego pak çfarë është ky, na fut pak në. Atëherë, World Vision le të themi prej disa muajsh ka nisur një fushat e cila lidhet jo vetëm në Shqipëri, por edhe në shumë vende, në qindra vende, në 10 vende të botës, që lidhet me fushatën kundër dhunës ndaj fëmijëve. Të dhënat kanë treguar që të paktën 70% e fëmijëve në Shqipëri përjetojnë një formë dhune që mund të jetë dhunë psikologjike apo fizike, ndërkohë që përkufizimi i dhunës është shumë i gjerë dhe martesat e hershme është një shkelje të drejtës dhe një dhunimi të drejtës së fëmijës për të zgjedhur të shkollohet apo të qëndrojë në familjen e vet dhe për të mos u martuar me dikë të cilin e kanë zgjedhur dhe jepet në formën e një le të themi në thonjza të një malli i cili nuk ka të drejtë as të flasë dhe as të vendosi për jetën e saj. Eksaktësisht si një malli, se fjala që ti që edhe unë po mendoja. E ndjekim praktikisht ditari. Para se ta ndjekim, do doja të sqaroja që fëmijët tanë në Elbasan kanë shkruar ditaret e tyre dhe në fakt ditaren që ne do ndjekim së bashku është historia e vërtet, por është inskenuar nga një fëmijë i zonës së Elbasanit dhe aty tregohen qoftë realiteti i fëmijës, por nga ana tjetër dhe si do donte kjo vajzë në fakt të ishte jeta e saj. Pra kemi dhënë dy modele, si është realisht dhe si do donte që të ishte. Personazhi që është në filmim është inskenuar, pra nuk është vajza reale, por historia është tërësisht e vërtet dhe ka ndodhur dhe të gjitha përjetimet e saj janë absolutisht të vërteta. Ja, pra përjetimet e vërteta të një vajze të mitur këtu në Shqipëri, ditari i saj. Përsëri e zes mund duk Dita. Erdhi sëri Shqipir dhe me mamin u zo. Sa dua të iki larg e të mos e kthej kokën pas, por më dhimbse në vëllezërit e motrat. Nuk dua që ata të kenë fatin tim të zi. Përsëri debatuan, më bërtiti, ngriti zërin sa kish fuqi. Ishte gati të më rrihte. Do bëhet si them unë, ti atë do marrësh. Ç'të duhet shkolla aty? Si pra të shkollë ti jo? Dhe unë u tulata si gjithmonë, në qoshën time, u tulata në heshtjen time. Sa do të kisha dashur të isha fort. Raportojnë rastet e abuzimit. Pa kjo është një histori e vërtetë. Kjo është një histori e vërtetë, por nuk është vetëm kjo. Në fakt, ajo çfarë ne kemi bërë është që nëse më përpara është folur shumë për le të themi traditat e familjeve rome, të cilat i martonin vajzat herët, pra moshën 13 vjeç, pjesa më e madhe e tyre martoheshin dhe ishin qoftë djem, po edhe vajza të vogla. Ajo çfarë ne kemi parë gjatë viteve të fundit është që për shkak të varfërisë, për shkak të mungesës së arsimit, për shkak se nënat e këtyre vajzave nuk kanë forcën për të vendosur në familje, shpeshherë vajzat rriten me idenë që ti do martohesh dhe shihen si një fëmijë i cili është duke konsumuar le të themi ato shpenzimet e familjes nga pamundësia për ta ushqyer, zgjidhja është hajde ta martojmë, t'ja japim në një derë tjetër dhe halli jon mbaron. Pra është një çështje ekonomike. Ekonomike prindër e kanë traditë,
duan që këto të bëjnë apo është thjesht e bazuar në nevojë ekonomike? Personalisht, mua më ka bërë shumë përshtypje në zonat e thella të Dibrës, le të themi në fshatrat e Dibrës, vajzat rriten për der të huaj. Pra, është një koncept i cili nuk vjen vetëm nga nëna dhe babai, po është i gjithë pranuar. Edhe në një familje ku ka çuna dhe vajza, ditëlindjet e djemve bëhen, ditëlindjet e vajzave nuk bëhen. Nuk u festojnë ditëlindjet. Nuk u festojnë as ditëlindje. Në rast se vajza është 16 vjeç dhe djali është 10 vjeç, vajza është e detyruar që t'i bindet urtrave të vllajt dhe t'i japi ujin, ushqimin, pra të kujdeset për atë. Domethënë, në një lloj forme ti je detyruar t'i shërbesh gjithkujt që është mashkull. Pra ato që kur lindin, që kur rriten me këtë gjë dhe ju duket gjë normale. Absolutisht. Djali 10 vjeç që duhet të komandojë të motrën, kam përshtypjen që absolutisht e njëjta mundësi pastaj është dhe kur rriten dhe bëhet diçka një normë e planuar nga gjithë dhe gjithkush që thotë që shiko se kjo gjëja nuk është normale dhe nëse vazhdoni kështu dëmet apo mungesa e zhvillimit që do t'i vi kësaj vajze apo këtij djali do të jenë në kohë shumë gjata dhe shumë thella, është vështirë për të kuptuar, por nuk është vetëm në zonat e Dibrës, ke në shumë zona të thella të Shqipërisë, ku për shkak të gjendjes së vështirë ekonomike, për shkak të izolimit, të mungesës së infrastrukturës, për shkak të mungesës së zhvillimit arsimor, pra janë prindër të cilët nuk kanë shkuar në shkollë dhe nuk janë zhvilluar, pra i mendojnë këto mendësi të drejta dhe shikojnë fëmijën, martesën e fëmijës si një zgjidhje. Ne kemi pasur në Torovic të Lezhës një familje e cila kishte disa vajza dhe zgjidhja e tjatit, për shkak se nuk kishte mundësi të punonte, pra kishte probleme shëndetësore, e jo ma gjithashtu kishte probleme shëndetësore, kishin 5 vajza, nuk kishin asnjë të ardhur, dhe zgjidhja për ta ishte martesa e vajzave, edhe pse ishin të mitura dhe nuk kishin arritur të përfundonin as gjimnazin. Domethënë zgjidhja për ta ishte martesa, pavarësisht se si shkonte kjo martesë me dëshirë apo jo të vajzës, në momentin që ai mendonte apo prindrit mendonin që ne kemi më pak halle për ta mbajtur, për ta ushqyer këtë vajzë, dhe nëse do të martohet do të krijojë një jetë vet, pavarësisht se çfarë vështirësime vinin më mbrapa, për ta mbaronte le të themi përfundimi i detyrës së tyre prindërore me këtë martesë, pavarësisht se si ishte ajo. E justifikon varfëria këtë gjë? Nuk është vetëm varfëri, sepse ka prindër të cilët mund të jenë të varfër dhe kujdesen pafundësisht për fëmijët e tyre. Dhe nuk e bëjnë këtë. Dhe nuk e bëjnë këtë zgjidhje, është një mungesë e zhvillimit arsimor, një mundësi le të themi që nuk kanë ndryshuar, që e kanë përjetuar vet ata, pra le të themi familja e tyre është ndërtuar mbi këtë lloj mundësie, ata vetë mund të jenë martuar kështu, kështu që është diçka që nuk i bën më përshtypje. Nëse ne shkojmë e shohim dhe themi çfarë po ndodh, për ata është diçka normale. Klodi, për ata mund të jetë diçka normale, por për fëmijët vetëm, sapo kuptoj unë, nuk është normale. Dhe kjo është gjëja për mua, personalisht për ne, është diçka shumë e mirë, sepse çfarë ka ndodhur? Në këto zona ne punojmë prej gati 20 vitesh dhe punojmë me fëmijë që janë realisht më vulnerabël. Në shumë shkolla ne kemi ngritur grupet e nxënësve të cilët informohen se si duhet mbrojnë, cilat janë drejtat e tyre, ku duhet shkojnë ata për të mbrojtur këto të drejta, si duhet ta ngrejnë zërin, pra i përgatisim. Dhe kjo është një mundësi ku e vetme për këta fëmijë që këta mblidhen, diskutojnë dhe pranojnë njëri tjetrin dhe hapen me njëri tjetrin në mënyrë që të shohin se çfarë ka mbrapa. Pra aty ata bëjnë dallimin dhe kuptojnë që ka diçka më tepër, ka një zgjidhje, ka një rrugë zgjidhje. Dhe fal këtij ndërgjegjësimi të madh që është bërë, sot ne kemi këto vajza apo këta djemë të cilët flasin në forma ndryshme, edhe pse nuk kanë sigurisht që nuk kanë guxim dhe nuk është e drejtë që ne sot i ekspozojmë dhe themi shiko çfarë problemi kanë, ndërkohë që nuk do dim pastaj më pas se si t'i adresojmë, po t'i hapim plagë të tjera, po të paktën kanë guxim ta thonë dhe ta pranojnë që nuk është zgjidhja e duhur për këta. Nismës tuaj janë bashkuar dhe personazh të njohur të ekranit. Po, ndërkohë madje të shikonim në mbulim, ndoshta në sfond mbas-teje, por shikonim se personazhet të njohur pra ne kemi disa ambasador kauzës kundër dhunës, në fakt na janë bashkuar Eugen Buçpepa, Nik Xhelilaj, Luiza Gega, Arlinda Çausholli, të cilët kanë dhënë mesazhe kundër dhunës së fëmijëve. Më ka bërë shumë përshtypje, jo vetëm Genti, i cili ka realisht një zemër shumë të madhe dhe është pro këtyre kauzave, por edhe Nik Xhelilaj, i cili edhe pse jeton jashtë, e shikon si një mundësi për t'u afruar jo vetëm me vendin e vet, por edhe për dhënë një kontribut për këta fëmijë. Dhe mesazhi që ai tha është lërini fëmijët tuaj të bëjnë gabime, sepse nuk po çohesh trendin e
një pjesë të shqiptarëve është që fëmijët duhet të jenë gjithmonë bëjnë gjën e duhur, nuk duhet bëjnë asnjë gabim, duhet të jenë super të disiplinuar, po në fakt po nuk gabove nuk mëson. Vërtet, ajo çfarë dhe ndërkohë shikojmë edhe videon që Niku ka bërë lidhur me këtë lloj, po themi, sensibilizimi dhe po doja të të pyesja, se ka një perceptim që prindrit shqiptarë dhe familjet shqiptare në përgjithësi, dhe unë e di nga shembulli im personal që është vërtet, na kanë shtyrë gjithmonë drejt arsimit. I kanë dhënë një vlerë arsimimit të fëmijëve të tyre, që kanë thënë bëj gjithçka për shkollën, mos e lër, mbaron shkollën, kjo ka qenë një motiv i përsëritur. Dhe në të njëjtin vend ndodh edhe ky fenomeni tjetër që nuk përputhet fare, pra duke praktikuar shkollën, rritjen, fëmijërinë për t'i çuar në derë të huaj kaq shpejt. Janë dy kategori të ndryshme prindërish. Po flasim për disa prindër të cilët jo domosdoshmërisht janë kaq të arsimuar, por nuk është vetëm arsimi, është sa me dashuri e rritur. Po sepse edhe kush është të arsimuar e donin arsimimin për fëmijët e tyre. Po, absolutisht po. Duhet kemi parasysh që zakonisht janë dhe baballar të dhunshëm, të cilët janë rritur në formë të dhunshëm nga familja e tyre, kanë parë se si jati ka abuzuar të jëmën, ka abuzuar dhe e quan është një normë e pranuar. Domethënë ajo që ne po shohim është që dhuna është një normë e pranuar e mënyrës së të rriturit të fëmijëve në Shqipëri. Edhe pse nuk e themi hapur. Dhe kjo është, po themi, çfarë doni të sulmoni si problem social, kështu që do të kemi rast për të folur edhe për këtë. Po më jep disa shifra që kanë bënë me dhunën. Tham 70% e fëmijëve kanë raportuar. 70% e fëmijëve kanë raportuar që kanë përjetuar të paktën një herë dhunë fizike apo psikologjike. Kemi 46% e fëmijëve kanë thënë që nuk ndihen të sigurt në lagje, në shkollë apo në komunitetet e tyre. 80% e prindërve kanë pranuar që kanë ushtruar të paktën një herë dhunë ndaj fëmijëve të tyre. 80%. Janë shifra shumë të larta realisht. Ne ajo çfarë shohim, le të themi, ose çfarë del jashtë janë rastet ekstreme, por ajo që bëjmë re është që dhuna është një normë e pranuar e mënyrës se si ne i rrisim fëmijët. Në fshat apo edhe në qytet? Edhe në fshat dhe në qytet. Në rastet këtu nuk e dhunë fizike, ke dhunë shumë të fortë psikologjike. Ke bullizëm mes fëmijëve dhe bullizmi është diçka që sigurisht vjen dhe nga familja, mënyra se si ne i rrisim fëmijët tanë dhe pastaj si ata e transmetojnë tek fëmijët e tjerë. Një pasojë zinxhir, më fal. Jo, më keq duhet ndërpres, por në fakt jemi në limit kohës, por duat patjetër të lexoj disa nga komentet. Ne e kemi hetur një pyetje në fakt në faqen tonë të Facebookut, lidhur me martesat. Me martesat në moshë të mitur, tradit apo prapambetje, dhe natyrisht një pjesë e madhe thonë që kjo është prapambetje. Për shembull Besmiri thotë prapambetje e kthyer nga shekujt në tradit tek një pjesë e pazhvilluar e shoqërisë që nuk janë të adaptuar me kohën. Natyrisht vijnë edhe të tjera komente, dikush thotë prapambetje, materializëm. Praktikisht trafikim minorenësh, do e quaja unë, nëse kjo është tradit, atëherë nuk jam krenar për këtë, si tradit shqiptare, është pyetje që hap shumë debat, na shkruan Arditi. Pra këto janë është dhe perceptimi tek njerëzit, natyrisht duket si diçka që nuk na përket ne, sikur është diku atje larg, si një realitet paralel, por që nuk e shohim, po puna që ne kemi bërë në terren me fëmijët na ka bërë që të përballemi me të. Jo se ne kemi kërkuar. Ka qenë një përballje natyrshme sepse për ta ka qenë një zgjidhje natyrshme. Kolega jon Klodiana Kapo sot në mëngjes nga World Vision Albania për të na informuar mbi një fenomen i cili ndodh. Faleminderit Klodi. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi realisht. Do të kërkojmë që na vish prapë me patjetër për informacion të tillë në programin tonë. Kaq për sot. Jemi në fund, jemi madje shumë në limit sepse do t'ja kalojmë linjën pas pak, do t'jeni me Alba Alishani dhe Ditarin me trejat më të fundit të ditës. Natyrisht ne lëm sërish takim nesër, është e premte, është takimi i fundit të javës. Po patjetër. Do të flasim për libra nesër dhe gjithashtu të tjera histori interesante, kështu që në orën 7 pikërisht këtu në ekranin e A2 CNN jemi sërish. Mirupafshim.